Përshëndetje dhe mirëmëngjes për gjithë dëgjuesit e shikuesit e Radio Televizionit Orlat. Takojmë bashkë edhe për ditën e sotme, është mërkur, data 28 gusht 2019. Jemi drejt për drejt në këtë transmetim të përditshëm të emisionit Ora Juaj nga ora 6 deri në orën 8, me pasqyrën shtypit e telefonatat me qytetarët për dëgjuar dhe marrë në konsiderat problematikat dhe shqetësimet që ata kanë në përditshmërinë e tyre. Ndalemi me gazetat, koha jon ka titull kryesor për sot, Basha në shtator nisin protestat demonstrat, kreu i Partisë Demokratike paralajmëron një vjesht të stuhishme me protesta dhe denoncime të forta kundër qeverisë. Ndërkombëtarët vihen në lëvizje për zgjidhjen e krizës në kryetarje e grupit parlamentar Angela Merkel bëri në Tiranë, shkrimin kryesor e gjeni në faqen 3. Delegacioni gjerman takime me Metën, Bashën dhe Ramën në faqen 8. Denoncimi i PD-s zëri Amerikës alibit e Kajmakut për të pohuar arrestimin kanë rënë në faqen 6. Dekriminalizimi, kryeministri Rama akuzon PD-n për pjetrin dokumente i mori në mënyrë të paligjshme në faqen 8. Sekretari i Partisë Demokratike Qirim Gjata pas pjetrit e Kajmakut prisni emrat të tjerë në faqen 7. Reforma, ambasada e Shëbas, hetuesit e SPAK do të trajtohen në zyrat e FBI-s. E lexoni në faqen 8. Super League, traversa dhe një gol fantazm dalin Tiranën ndaj Teutës të faqen 20 dhe 21. Opinion, rilindja, standard komunist me pronat e qytetarve nga Bujar Nishani në faqen 5. Kandidatja për kryeministre Vjosa Osmani vetë vendosja partneri pa kontestueshëm në qeverinë e ardhshme në faqen 14. Dhe shkrimi përmbyllës, mesazhi i lirimit të lirisë për kryemadhin dhe qytetarët tani është koha jon. Këto ishin titujt e gazetës Koha Jon që lexoni në brendësi të saj, eci me gazetën shqiptare. Valdrim Pietri, Fortun, shkarkimesh në Shkodër. Kryeministri merr masat, drejtorët do ikin, ja me kë zbënsojmë. Ramat, flaki, mollët e kalbura nga Partia Socialiste, kush gënjen një parti të tërë, të mbaj mbi kurriz të gjitha pasojat, s'është kosto e jo. Në faqen 2. Taksa e ndërtesës, 15 shtatori, afat. Afati për vetë deklarim, formulari tip dhe 3 dokumentet, 10 kategoritë që përjashtohen nga detyrimi fiskal. Detyrimi për shtëpin, 0.005% e vlerës së tregut, paguhet me ujin. Në faqen 6, dëshmi të reja vrasje e çelajt, si u tentua të manipuloj dosja e plot, detajet në faqen 8. Shpallën fituesit në Fakultetin Ekonomik, lista dhe për artet, publikohen të parët edhe në Universitetin e sporteve, dekanët, këshilla për konkurentët, kujdes me verifikimin e vijës kuqe, detajet në faqen 9 dhe 11. Të tjera shkrimet do të keni mundësi të lexoni. Dje në Deutsche Welle, Skocia exit për shkak të Brexit. Në faqen 20. Opinion nga Fatos Soçoli, drejtore të shkarkuar dhe përgjegjshmëria vendore në faqen 21. Reagimet në negociatat për krizën delegacionit CDU-CSU takon kreun e PD-s dhe Ramën në faqen 3. Sjarimi Shëba BKH njësoj si FBI-a, do këtë as korupcioni në nivellet e larta. Në gjarën Tiranë që lohet për vdekje ish polici ja konfliktet e ti të hershme, në faqen 8, dhe shkrimi përmbyllës, crossfit, alpinizm apo futboll, pasionet e preferuara fëmijët e vipave, rubrikën e suplementit. Të ishin titujt e gazetës shqiptare, eci me të përditshmen shekulli. Del pasaporta, Gim Kajmaku i arrestuar në Greqi si Jorgo Toto, në gjukatën greke korespondon numri unik i Kajmakut. Prokuroria mbled kartat e dala nga PD, Kajmaku nuk më bëjnë dot në babale. Në faqen 4 dhe 5. Damon Wilson, Shqipëria nuk qeveriset, keqardhje dhe propozitën, Këshilli Atlantikut, kritika palve për reformat dhe qeverisin grupimi politik
është për të ardhur keq, bëje nuk mund t'i mirë kuptoj. Në faqen 10 dhe 11. Zgjidhja Rama dhe Veliej, 2 miliard lek për Lulleshit si Nagim Kajmaku në faqen 5. Letra e sotme detyruar. Braktisja, tokën time, në faqen 8. Universiteti Tiranës shpall emrat e maturantëve fitues, listat janë paraprake, rritet numri kërkesave për studiuar të ekonomiku, mbetet e balancuar në fakultetet e tjerë, tarifat në dorë të qeverisë. Dyshtatori nisin regjistrimet në faqen 16 dhe 17. Tiranë vritet ish polici Santiago Malko, ratisen autorët, ndjegin makinën në faqen 2. Gjukata peng për 10.000 euro. Leandro Pana lihet në burg, faqen 14. Monitorimi parlamentit cunguar, deputetet heshtën dhe bojkotuan votën. Gjermanës vresin në Tiran për krizën politike në kryetari e grupimit CDU-CSU, Katja Lejkert, misionari e delegacionit e dialogut, nisin takimet me leadershipin. Në faqen 6. Aktori Kadri Roshi Gagaçi që theu limitet e artit në faqen 18. Të ishin titujt e shekut, dhe cime temën krisja e opozitës, Krye Demokrati në vështirësi Lulzim Basha në presionin e aleatëve për negociata me Ramën në faqen 4. Rama kërkon të shkund partin, modet e kalbur e jonë partin socialiste, dokumentet e PD-s për Valdrim Pietrin, u morën me ryshfet. Detajet e vërteta e konfliktit armatosur të djalit të deputetit Spartak Braho dhe atentatit në faqen 6. Urdhri Josif Pashkos si t'i shfrytëzoj maksimalisht të burgosurit e Zadrimës, Kamzës dhe Tiranës në faqen 10 dhe 11. Analizat ditnat e halle mëdhenjve tanë në faqen 6 dhe 7. Të tjera shkrime, neglizhenca e Bashkimit Evropian, Rusia do të destabilizoj Shqipërinë dhe Maqedoninë, faqen 12 dhe 13. Mëshirë për pronarët, lot krokodili për gazetarët, në mero baze në faqen 8, 7 letrat Edi Ramës dhe 7 muajt e opozitës në rrugë nga Alfred Peza, po në faqen 8. Vjeshtë a hidhur e ministre se Tilda nga Lorenz Vangjeli në faqen 9. Eci me gazetën liberale Gjermanët. Vinte kriza, ndërsa kreu i Partisë Demokratike zbuloi pak ditë për parë mbërritjen e delegacionit Gjerman në fillim të shtatorit nga aleatja e saj CDU-CSU, u pa ndje shenjat e para të interesit për zgjidhjen e krizës e cila ka hyrë në muajin e 6 të saj. Nën kryetarja Katja Lejkert në vizitën e saj në Tiranë u takua me Bashën, Metën dhe Ramën si një përgatitje e terrenit për delegacionin që me gjas do të negocioj dialogun politik me spalëve. Në faqen 2 dhe 3 e gjerit plot të kryeshkrim. Byra kombëtare e timi si FBI-a hetuesi do të trajnohen në Virginia, ambasadë amerikane, prokurorët e posaçëm do hetojnë zyrtarët e korruptuar dhe bosët e krimit organizuar. Në faqen 4, Rama paralajmëron shkarkimet e drejtorëve në Shkodër, mbledhjen e shëngjin me drejtuesit e 4 qarqeve të Veriut. Banka Botërore, Tirana 30 taksa ndaj biznesit në rajon 9. Editorial nga Ervis Iliaza i rikthimi për hershëm i ndërkombëtarëve në faqen 7. Komend, Trump mos respektimi Gjermanisë strategji nga Rebecca Stoddenmeier në faqen 7. Eci me mapën vizita Berlini hedh hapin e parë emisar Gjerman për zgjidhjen e krizës në kryetari e grupit parlamentar të CDU-CSU-s, Katja Lejkert, takon Metën, Ramën dhe Bashën. Vizita e palëve, vizita duket se ka për qëllim mbledhjen e fakteve dhe qëndrimin e palëve dhe i paraprin një vizita të rëndësishme dhe Johan Vadeful,
Një nga drejtuesit kryesor të Christian Demokratëve Gjerman. A do e zgjidh krizën ndërmjetësimi Gjerman? Në faqen 3 gjeni plot. Bardhi nxjerr provat, VOA nuk ka alibi për kajmakun. Në faqen 4. Krimet e komunizmit dosja shtriga gratë për ndjekura nga sigurimi në faqen 12 dhe 13. Atentati Tiranë vritet brenda makinës ish polici. Në faqen 5, investigimi e kulluta në kolaps i kushton buxhetit miliona euro për paga. Në faqen 2 dhe kryshkrim. Ide Alan Greenspan, besimit e kaftësia rregulluese e tregut. Udhëkryqi britanik nga Andrew Gamble në faqen 9 dhe 11. Opinion nga Ndriçim Kulla, vjeshta e pritshmërive të mëdha politike. Intervista Vjollca Osmani, luftën me Serbinë kemi fituar me mençuri dhe me miq. Në rubrikën e komentit keni dy shkrime, sekretarin e partisë Nazif e gjejmë kudo, Kosova në NATO, definimi paqes për hershme në Ballkan, në faqen 6 dhe 7. Pas papos, ndalemi tek Telegrafi, artikulli kryesor për sot. Shpartalohen doganat, ora luksi me vlerë 100 miliard lek në drejt Shqipërisë. Andikrimi ekonomik grek, sdoe, raporton kapin në kontenerit për pare se të futin doganën shqiptare brenda të cilit u gjetën 30.000 euro kontraband firma me Rolex, Hublot, Patek, Philippe, vlerët të cilave kap shifrat e 80 milion eurove. Oligarkët që fshien pasaj dhe agjencia doganore që ka kryer operacionin Kin Porti Pireus Shqipëri me këtë vlerë pensionet e shqiptarve do të rriteshin mbi 20%. Ja faksimilet. Është ky artikulli kryesor në faqen 4 dhe 5. Administrata i ka borxh 78 milion euro. OSHOES, papërgjeshmëria dhe abuzimi në punësve publik me energjinë elektrike në zyrat e shtetit po çon drejt falimentit kompaninë energjetike. Të punësuarit në administratë nuk i fikin kondicionerët as në behar dhe as në dimër, ndërkohë që qytetarët burgosen për një faturë të papaguar. Kryeministri Edi Rama mblidhet sot kryesia e PS-s për të shqyrtuar problematikën pas 30 qershorit në bashkinë e Shkodrës në faqen 2. Dështim për ruajtjen e kufive. Frontex janë dyfishuar kalimet e paligjshme të migrantëve përmes vendit tonë në 2019 drejt bashkimit evropian. Katja Lejkert, nënkryetarja e grupimit parlamentar të CDU-CSU, se mandatuar nga Merkel, negocion për zgjidhjen e krizës. Në faqen 2, Kajmaku nuk mohon dot arrestimin, VOA bien të gjitha alibit, pavarësisht se Kajmaku publikon pasaportën e vulosur, opozita do dalin edhe kërë bashkjak të tjerë me rekorde kriminale. Kreu i PS-s Delvin, thuaj të vërtetën si nxorë bojën Parti Socialiste. Ekonomi dhe Sociale, Hysen Çela, Big 4, më pak interes për auditime. Në Shqipëri, rifilon ngritja e euros në tetor arrin 134 lek për 1 euro, raporti Shqipëria më e pasigurta në Europë për bizneset. Në faqen 8 dhe 9. Historitë e dosjerë Spirom Hilli, Kinoteatr Savoja, vendi i koncerteve dhe gjyqeve speciale, historia 80-vjeçare e teatrit kombëtar Besim Fusha, 170 vjetori i shpikjes së fotografisë, në faqen 18-20 dhe 21. Opinion dhe koment, dakordësit dhe padakordësit në samitin e G7-s nga akademika Anastas Angjeli, në faqen 10, ngjarje e pabesueshme në fletët e një libri nga Angron Fico, në faqen 11. Përfundojmë edhe me Telegrafin, ne ecim ndërkaq me Lidhjen Demokratike. Numri Z0148497 Burgos Kajmaku. Jorgo Toto i arrestuar në Greqi dhe në kërkim edhe sot është agim Kajmaku i Vorës. Basha paralajmëron protesta më të mëdha dhe më të fuqishme. Dënoi heshtjen e Edi Ramës dhe prokurorisë për Jorgo Kajmaku. Prokuroria harron Pietrin, kandidati i Ramës në Shkodër, duhet të ishte i arrestuar për mashtrim me dekriminalizimin 50.000 euro për të manipuluar vrasjen 26-vjeçarit në Tiranë. Ecim me Integrimin. Shkrimi kryesor nga kampi Lirois në Jal, Monika Kuremadhi, Rinia Forca dhe motivimi ynë për betejë.
që na presin. Këto ditë kanë qenë të vështira për LSI-n, për PD-n, për opozitën, për qeverinë, institucionet. Ne dhe ju si të rinj keni përgjegjësi për të ndryshuar gjendjen, sigurisht që sfida është shumë e vështirë, por forca idealizmi juaj është shumë i fortë se sa makuteria e qeverisjes sonë. Normale zgjidhja vetme krizës duhet qeveri teknike dhe zgjidhje të parakoshme. Ne shkrimi përmbyllës koment nga Gentian. Çala, pse nuk i do zgjidhjet Rama, këtë shkrim përmbyllës e lexonit plot në faqen 6. Këto ishin titujt e gazetave që kishin mbritur redaksin ton. Deri në këtë orë të bardhë të mëngjesit, e cila shndon 6:16 minuta, jemi rikthyer në studio. Të afishuar në anën e djathtë keni edhe numrat e telefonit me të cilët mund të bëni protagonistë e emisionit me telefonatat tuaja, bashkëbisedimin ton të përditshëm që nis në këtë orë deri pas orës 7:30. Minuta. Kemi telefonat e parë për sot. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ju uroj për misionin. Shumë faleminderit. Ju gjithë si staf jeni të mrekullueshëm. Këtë unë e kam provu me një rast që kam pas në Korrik. Kisha një diçka në lidhje me dëgjues të juaj. Po. Ju vërtet ju bëni thirrje gjithë një vazhdimisht që të merren me zgjidhjen e problemeve të veta që në çdo institucion ku shkojmë, ne nuk po gjejmë zgjidhje. Dhe ju keni shumë të drejtë. Po, ajo fjala ngajherë nuk të del fjala nga goja, po të del nga bria. Po. Dhe unë që ju kam gjithë zgjidhje, sepse në për institucione nuk gjejmë do të zgjidhje jonë të gjitha paltë. Edhe ato që kanë qenë 30 vjetë, nuk është bërë gjë për këtë popull, për ne unë një thënë bëjësirje të gjithë dëgjuesve. Na thuaj pak çfarë problemi patët ju? Veta merren me problemet e veta, dhe problemet e veta sepse politikën për politikën s'na pyet njerëj dhe s'na vë kush. Çfarë problemi patët ju zotëri? Mund na e thoni ju lutem. Po si un pata problem 4 vjet me një dokument. Kisha humbur një gjyq. Me gjithë se i kisha dokumentat e rregullta, kisha humbur një gjyq në gjykatën e Tiranës, po? Dhe nuk më jepte vendimi sepse ishte korrupsioni mes gjykatëve dhe atyre që mos merrja vendimin të apeloja. Po. Dhe kisha shkuar disa herë që mos ka lënë ta fati apelimit, shkoja, nuk më jepshin, nuk është, nuk ndodhet. U torturova. Ja kuptoj. Në fund me datën 1 korrik telefonova tek ju, me drejt, me bie telefoni, e hap telefonin. Më thot, jam mora një, sot kje një problem. Po, ku po takon, u takova me gazetarën Alkjeta Çeku, po? Shkum të gjukata dhe ishte me kameramanin me kolegun e vetë. Alkjeta për të bimë që unë kam, dhe me në spregi njëj, se kishe të drejtë me vetë, jo? Më thot, shko dhe njëherë në sportel, thot. Edhe më dha atë kolegun e vetë. Shkuëm, atë kërkova, nuk ma varë. Edhe i tha i kolegu Alkjetës, nuk ja dhanë. Masaj me kamerë, kështu, leqi polici zdo të me leju kamerë. Ja, kuptoj. Nesër, nësi ka që e morët pastaj. Po jo, unë e si dhe problemin. Dhe kam dhe i diçka të vogël. Po, për ta mbyllur. Ka drejtësi këtu. Unë kam pa një mantash të kë burgu i gradhë, për një që drogë, për i diçka të vogël gradhë, 10 vjetë, 12 vjetë. A i bosi i Balkanit u denu 10 vjetë për 4 vjetë pra penale. Këtu kam arru zë gjë, po për më mjetë shohi interesat e veta. Pa tjetër. Shumë falemderit dhe ju, zotëri. Më vjen mirë që keni zgjidhur problem. Gjithë mirë, falemderit, vërtet. Presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, zotëri. Më gjithë, zotëri. Nuk po ju afej me nëse keni numrin aty. Jam i qytetar, kam bërë një denancim, janë pagur, janë vënë dispozicion 200 lira për të zhdukur provat e një grupi strukturë kriminal. Alo. Po të dëgjoj. Në dëgjoj? Po. Për këta, ju emrin, besoj se numrin e keni të regjistruar të, krimet e rana kërkojnë ta më ulojnë këta. Unë kam prova të pa kontestushme për këta. Po kemi folë pashkën, nuk po më kujtoj. Mesasht në fund. Po, nuk po e vej emrin, nuk po e athej me emrin. Ska gjë jo, tre shifrat e fundit telefonit, nëse e keni. 154. 154. Po. Për këta dhe njëftet e operacionit dërgëmëtarit monitorimi, po ju vuan dhe një me që një mos të nëtojnë të amullojnë krimi, po mullohet krimi. Ja kuptova, okej. Kam prova, kam mesajë, kam gjithë
në fakt, kam kërkuar kriminalistëve që të marrin masa për të kapur grupin me paratë në dorë dhe me këtë gjë, po ata do ta mulojnë. Unë nuk të rikë, mas nuk kam frikë dhe as në akarsënime nuk kam frikë. Ja kuptova. Okej. Okay. Ju përshëndes. Përshëndesim edhe ne. Faleminderit shumë për telefonatën. Presim qytetarin tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Do të thonë që dia dhe sot ujë nuk kanë dhe ndaj. Një pikë pinë mëngjes, edhe tani ka për ta mëngjes, çova, më dhe mund të rri. Dje kështu e bërë, një orë më tepër dhe vazhdon e gjithë ditës ka pasur. Lodi, unë nuk të kam thënë ty mje plekët. Ku e keni gjuti një gjëtë të tjilë? Se të një gjova të djetë, e mbëllë telefoni se merën sa miqë për ne. Ka kërku një i legët ty. Po, unë stashëm ke kërkuar ti legët. Pa të formë që e the ti, ma kam thënë dhe edhe i qinë të majta mu. Po, jo, pa, po, nuk të thash, unë nuk të thash ty. A të formë, e ti pa jam se tjerëve, po, Zivi kërko legët nga mu. Jo, pra, nuk të thash, no, unë jam shumë i kujdesëm kur flasë. Jo, më rëgzim, unë jam shumë i kujdesëm kur flasë, e di pse? Sepse unë bam përgjegjësi ndryshe nga juve që flisni pas telefonit. Unë kam përgjegjësi për ta dëgjoj regjistrimin. Për ato që thënë. E po patjetër, po unë po prandaj të them. Po pra, po unë nuk e di, e kam të lindur që mbaj mend shumë, edhe unë di. Po morë apo mor për çështë busketi. Dakor. Dakor, po nuk po bëj garë. Jo, që gjithë vendet është gjallë jati. Nuk jam në garë. Të gjithë fshati që e kanë. Ndanë Tiranë me duzë, kështu ma ka thonë topografët. Po. Ka qenë një Emin Tuta, sekretar partije. Po pra, po nuk jam në garë me ju, personalisht, apo me të tjerët për çështjen e mbajtjes mend të gjërave, më kupton? As në sekundë nuk keni as ju. Po ju më garë. Po pra, atë po them pra që nuk jemi, as unë, as ju, ju keni tuajin, unë kam timen, e kupton? Një prandaj janë të ndryshëm njerëzit. Po po them. Unë sam ova tatë, po edhe unë kam memorie të fortë. Patjetër më vjen shumë mirë. Me gjithu di dhe me dhe unë as e kam. Me ne po them gjithë, unë gëzimi nuk të kërkoj gjë tjilë. Po jo më nuk po, edhe si kur, unë mund të ta japë dasha mirësisht, po, s'mund të japë për herë. Më kupton. Më kjot prapja prapë e thru gabim. Ndërsa një kafe mund t'a jap me shumë kënaqësi. Jo. Prapë e thru gabim. Më jo gjë. Po dëgjoj, po ti. Po pra, po ti nuk më ndjek mua me kujdes sepse. Po pra, se ka një gjë, un kur them, un kur flas me ty, me ju, si donit ja u them. Ë. Nuk ka problem. Sqaroj edhe të tjerët. Po pra, sqaroj edhe të tjerët. Prandaj them që përmes jush un përcjell mesazhin edhe tek të tjerët. Dhe kur them një gjë më shumë, nuk e kam me ju. Nuk ka dalë gjimit dhe në lutë dhe për tjetë mesajë. Po prapë, mesajë dhe të mirë të situatës. Po ti që ke me mu që dhu që për kokë zhiri dhe këtë mu. Se që më tha një, ke që jetë në e dhe polisë, pëllë. Nuk... E i rrashe në vetë përgjigje. Më falu, unë baj përgjesi për ato që them. Vetë, se që farë thot 112, ale të bajnë përgjesi ata, më kupton? Po pra, që ka mundi, o kështë me thonë të tani, kur të bërë të rogën, se kam... Nuk e kam thënë që... Pjesën e invaliditetit. Nuk e kam thënë që... Nuk e kam thënë që po më kërkon ti. E mund tani. Jo, s'është e vërtet për ta. Mos e nxirr nga konteksti. Mos e nxirr nga konteksti atë që them, të lutem. Ti je i zgjuar te kjo pjesë. Po jo, më glodhë, unë e mi gjova dje. Po pra. Po glodhë që pas. Je shumë i gabuar, ta them miqësisht. Nuk e kisha në atë kontekst që nuk ja pun lek. Do ulen, ligjeni jo, o Flodi. Ne do ulen. Kur duash. Kur të duash. Po mos va kthe se i erba ke kthy, nuk ule me ty. Hajde, jo, po mirë. Do ke po. Ke regjistruar. Po nuk e di, e mbaj mend atë. Ta regjistru të ulen apo as dakord. Po pra, sepse je i qetësuar tani. Jo, nuk e njerëzit. O gzim, po njeriu prandaj është, nuk e di, prandaj është i çuditshëm, është i këndshëm, është nuk e di ç'i mund të them, sepse jo gjithmonë është i njëjti siç është sot është dhe nesër, ë, më kupton? Jo. Se prej tek e fundit, prej mishi dhe gjaku jemi gjithë apo jo? Jam dakord, më nuk pra. Mund je ka si pika si paesa se gjë tani, vetëm me gjën. Edhe ai ka kalaj dorë ka o zgjua gjumi. Edhe ai ka zgjua pari. Po bra. Kështu që ka qelja shtetit, ka të bazë gjonë. Po pra, kështu që merë urbanin ose makinën edhe hajde këtu të Ora News të të japë një kafe, se është shumë ambienti bukur. Me ti ku është e ti, falendet, edhe... do vit, po. Gjithë mirë atë zi.
ka pa punë për ne, jam i qikëshu. Oke. Okay. Kur gjeron, do vi, të takoj, do ta japu ka vjet. Po jo, pasaj du... Po. Se s'jap gjunë. Oke. Okay. Ajde, gjithë mirë. Gjithë mirë, për shëndes, presim telefonatën tjetër, alo, për shëndetje. Për shëndetje. Mirë më gjezojnë. Më falni, jam për sire zonjë në Vlorë, la gjithë kushtrim të më falni, se jam jenë... Jo, pa problem, edhim zonjë, edhim. Po, nuk e asë një zgjidhje, nuk ka ardhë një rritë në shikoj pale zgjidhje, se bashkje Vlorë zgjellë se zgjidhje, se këj problem është bërë që ditën që a i ka ardhë për zgjidhje në lagjën tonë dhe asë një gjë nuk po bëhet, në për fushatën atëre. Mm-hmm. Janë ankuar banorë dhe mirë të ta. Unë ne nuk themi që duke ardhur te ky dhe do e zgjidh në ju se ju s'keni as gjendur botë. Jo, nuk kanë lidhje, por gjithsesi kur bëhet publike është ndoshta më ndryshe, ka më shumë. Po, vetarët tuaj mund ta bëjnë këtu tek lagja jo. Po, mos e unë kam raportuar. Kam raportuar dhe më ka thënë që brenda kësaj jave do e shoh, sepse edhe kolegët janë në pushime dhe tani brenda kësaj jave rikthehen dhe gjithë. Më falni, dëgjoj, ne ankesat tona u kërkojmë juve llogari ju. Jo, nuk ka problem fare. Ne kuptojmë edhe çështjen që keni humbur besimin tek institucione, jo të gjithë, por gjithsesi kjo është vetëm ju na keni ngelur. E parënsishme dhe nuk është se mërzitemi kur na e rikujtoni më shumë se një herë problematikën tuaj, përkundrazi, jo. Sepse po mi pra mi, po dakord, por për sa kohë ne kemi marrë përsipër një gjë të tillë, mos u ndiheni në siklet. Jo, po them që na falë shumë. Po absolutisht jo, nuk na shqetësoni zonj, përkundrazi. Por Klodi, sa të është një hall që nuk dim çfarë do të themi. Të kuptova. Kemi hallin e fëmijëve do i zëre ndonjë smundje se ku zëren mi shkon një atë. Po çudi nuk është në fakt. Hajde e gjetëm atë. Faleminderit. Faleminderit edhe ju zonj, ditë mbar, kaloni mirë, presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes zotri. Klodi. Ju ndjek gjithmonë me vëmendje misionin tuaj. Shumë faleminderit. Të mirë pritur. Jam një banor në Aksyra. Po. Dhe para një 2-3 ditësh, mos jam brenda javës, kam gritur një shqetësim për problemin e ujit të pishim në Aksyra. Po. Nuk e di po konsumohet keq uji, sepse po punohet me dy rrjetat, thashun që e me të riun e me të vjetrën, që janë këta të vjetrit nuk pinë fare ujë. Mm-hmm. Rrjet ujit ikën me një forcë aq të madhe sa nuk e ke idenë, kështu që populli Kërcyrën mbetet pa ujë ende akoma. Kur dihet që në përmjet këtyre tubave të reja, po lajnë edhe makinat me ujë të pishin. Në më dajnë shumë forcë ka. Edhe kërkoha në përmjet i vëshklodi që... Po, pra, shumë absurde në faktë, që Kërcyrën të mos ketë ujë është, po? Është turp më i madh, turp në mëjnë që ujë t'ikë në Gjermani, jo që të punizoj dhe përmet në Kërcyra. Aq ujë pishë me i pasër i bukër. Pa di. Tani, u them shumë që, po ka mundësi, me këto shpëdorime që po bëhen, se po paguajnë vetë sahatët, po paguajnë vetë kanale që po i bëjnë, ka patu në fillim një kontratë, që ta sjelli ujë në atje ku eshtë, unë jam e i që thashtë që po marim plumqet dhe sahatin po e bëjnë vetë. Nuk ka mundësi, e kuptor? E di. Në një gazetar po ka mundësi të kontaktoj me ne, qysh është puna, kuptor? A kuptova. Në më thonë, në qytet bëtë fjallë kjo? Po në qytetin kërshu, u fletë. Ju falemderit. Shumë falemderit dhe ju zotëri, ditë mbarë. Telefonata tjetër, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotëri. A zhursi, ju fletë? Po. Kemi një problem, që ose jo për të mundësia, nuk ka shumë, dhe më thënë ke aluizmi. Kemi që në gusht të 2016, kemi marrë lejen e legalizimit, janë bo gjithë pagesat që duhon si masën atët, dhe nuk e marrim dokumentin të që e kanë quke hipoteka. Po të shikoje, kemi dy ditë ke hipoteka, po të shikoje një sorallatje ma skandalozë, nuk asëm ke hipoteka kom qenë, kur ka hysh, ka qenë regullë, ta shi kur ka shku dhe kë Luizmi është bëha tjerë një mishmash si smeret vesh dhe nuk maron pun fare, nuk ti intereson fare. Ne presim edhe nesër, do shkrim të kide dhe bëjt takim të drejtori me që kishte di takimi, do shkrim të regjistrem emrin. Për këte kishe matë kërjesore. Në kuptova. Ta shi kërjesore tjerë që u tha të kë energji, sot të kemi shumë problem që ne kemi ngrejt kushit disa herë që po të shiku në përzyrat edhe sot që është vap, po të them, leko të që nuk për të diskutohet fare. Ore, deri von, majnë shumë rezistenca, tu nuk e di. A i pagun kushta të shpenzime të sose sheja që nga dela të e kek paska problem, kur për një familje të varfër nuk një mohët për shemo për rëshu. Kaq, do me thënë, kanë
problem të ky shtet. Kishte një rastin e kësaj të ministrës. Se nuk e shkarkojnë atë ministër më që shkargjon hotel 700 euro për një natë, nuk o turpë, që se janë të vërteta, shkarkojnë më. Këto diskutojnë atë atë kajmakun se sa u bo legjend, na dalin aty gjithë ditën e për televizor, ziku të hapin televizorit, dalin aty kanë ndroj emrin. Pa i gjitha shqiptarëve kanë ndroj emrin në atje. Unë kam njërës dhe mi që kanë ndroj në Greqi emrin, se ashtu i ka detyru i grep. Edhe këta bojnë të shimë lamatisin kështu që kërë është një kriminel. A mënë shka me qa me më marrë të shimë, orën që se duhet për që dohet, aty është lurë bashkë, aty vrau 4 vetë. Kaqë, edhe ma te për masaj, për të arfërësu duhet gjithë. Të fillu këti rama, kësa një berisha këtë gjithë. Okej. Okay. Edhe më shimë. Falim dhe i gjithë mirët, presim të telefonatën tjetër, alo për shëndetje. Alo, jo me politikë. Alo, mi më gjes, Klodi. Mi më gjes. Dhe këtë pysë, po i dialog të vogël. Më thuaj. Unë jam nga... Kurbini. Nga Laçi. Po. Unë e kam atë tokën, e kam shpohet, i kam shumë legat dhe atjetë, kam thonë dhe... E di, të njën nga zëri tani. A, që bravo. Unë jam të pata që ju ty, hera parë të qohë. Po pse? Po hera parë të qohë, po që nga zoni... Po, super artist. Super... Okej. Okay. Kështu nga pamja thuaj të merr. Ba. Ashtu ë? Një shëqishëm. Një gjë tash. Unë pamë dinë për ta japun. Po. Një gjë tash. Po të dëgjoj. Reflektore zonë, me që jatë u pasirë nga zonë. Po, duhet a ulesh pak, vetëm nga shiko, të lutem. Po, e ulesh të gjithë tash për zonë. Po ta shënjë gjën. Po të dëgjoj, po vetëm ulë zërin televizorit sepse dëgjohet, vjen sinjali me vonesë dhe dëgjojmë ne. E kam ulët në bile pesë iki grej. Jo, mos e fik, s'ka gjë. Mirë, falendej. Edhe unë e kam me certifikat. E di, unë kam parë dhe vetë dokumentin, ë? Po, bukur. Unë kam parë i pari, tani e ka gazetari. Po? Ma ka marr tokën tënde, e ma ka shit, e ka shit në pronoj. Pika, i ka bë pika. Do të thonë një person e ka marr dhe ka shitur, ë? Po. Më ka morë mu pari shti fare. Po pra, do më thonë, këj person e mori dhe pastaj e shiti? Po, një ka shi për nërë për pisha, ka mirë pisha në tokë teme. Po me qëfar dokument është, po se më... Po, përshimin edhe ne ka shi për nërë tjetër. Në kuptoj, kuptoj. E di, unë e kam par të plot dosje, në, se është shumë voluminoze. Ndaj edhe po të vonojnë pa gazetarët, sepse ka, vërtet ka gogja material aty, më kuptonë? Zotë Gjodi, po. Jo, ju shkoni për e zifoni të hipoteka Lashit, në qofës është delë, kam përve edhe 2-3 jere, po të përnë prapë, unë jam përndu me vëra vetin. Një më jo, absolutisht jo. Po, unë jam shumë i zinqerë, kjesë i sigurët. Po e di, unë i kam parë dokumentet, kështu që mos u shqetëso, së shpejti. Nuk do të harrojmë, jo. Faleminderit shumë dhe ju gjithë mira ditë mbarë. Telefonata e radhës, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Klodi. Po, përshëndetje. Bëre mirë që zbutë pa katëzimi, se si ishte ngritur mirë sot. Kë, jo më jo, pse? Në atë punë e kafesit, bëre mirë, përpaguaj ti kafesaj. Jo, s'ka gjë. Po. Dhe gjë, shumë pak politikë, shumë pak e të dajnë vidit. Dhe gjë, djetë gjithë ministrë jo, të nuk di gjë asë pra pjetin asë të që po i del. Si ka mundësi që një kryeministër mos di gjë për një kandidat që kandidon për këtë bashkië? Mos ketë asë një vërë informacione. Po? Edhe djetë sot të ty, po të unë nuk di gjë. Sikur rrenin atë rrenin dhe rogën bakse, në atë vinjenin. Pa e mija ishte pjerë ka të unë, po kjo që ka, dhe 54 vjetë. Djetë aty sot unë nuk di gjë, që si gjë, kryeministër Shqipërisë, që nuk di gjë për kandidat të Me të bërë se betë një për dëja, janë gjithë paljatë në qeshë. Në gjithë, atë palisatë në gjithë, mbra. Po. E dhe rrëtë, ka kamaru, kjo e sistemi, kjo është një. Po këtë do të ngrijet, edhe ngrijet minë që të radhë, dhe këshu... Protest, demonstratë, të bërë mje, ishe një gazetë ati, protest, demonstratë, qatë vjetë, të ngrijet, atë vjetë, mare punë. Qa, gjashe një bashki, këtë pësoj, qa është këtë. Kam pëtuar, nuk kanë zhjetë, po këtë. Nuk kanë zhjetë, qa kanë zhjetë, po këtë. S'kanë zhjetë asë gjithë. Ka shku ka votuar, shkon e me 60 vota, me 100 vota, dhe do bërë kretar bashkijet. Qa kretarit? Okej. Do dit.
Faleminderit. Në gjithë mira, telefonata tjetër, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Mirë mëngjesojnë. Zotri, unë jam nga La Praga, dhe të pojë u marë shumë kushtë e ditë i ka shumë telefon. Po? Kena në lagjën të një komëshi, ka 4-5 vjetë që ku janë të dritat janë burë gërë, burë janë. Që atërë ata janë pa drita? Që kur? Që kur janë fisi, ka fisë, e dira ma në qëllën. Sa vite? 4-5 vjetë, ku dion sa janë bërë. Aha. 5 vite pa drita, ka dhe më shumë fakt, ko që ditemi. Nuk kam dalë, nuk ka familje, në tira në zbesoj se ka. Po si jetojnë ata zonjë, si jetojnë, ku hanë, ku pinë, ku lajë? Nuk e di se si hanë, e mëllin në dera, rinë mërënë, dalin, ajo gruja është të smurë e del rrugëve, ku di u se ka shko? Unë i kom një ofteve normal, se kanë qenë shumë një, sa për di ke të u bo moke, si burë, si burë. Jetojnë palatë, bu kanë shpi private, zonjë? Kanë shpi private, rruga është të ndënë për asëri, se i zvaj guri... Shtëpia është në gjendje të mirë, zonja, po... Shtëpia mirë, shtëpia rrë, që kanë bo vitet e fumit, po se tërë nuk di me i mërë në kohë që po e, po si do të atje. Dhe që di se mos skandal sa ta, mos gjuna sa ta, nuk di njerëzën të rrë. Po mirë, ne bëjmë një material për këtë zonjë, po vetëm në linë numër telefoni për ta gjetur se ku është, të lutem, nëse ke mundësi. Numëri telefonit merë këtë numër si të avashon, edhe unë e punoj që të Ministria një disit, sanitare, jam. Po mori kur të telefon e kom përgjëtyr marë me ju atje. Oke, po vetëm në lërë pak numërin të kregjia, zonjë, se nuk e kemi ne, të lutem. Oke. Mos e mbyll telefonin. Nuk e mbyll. Shumë faleminderit, zonjë. Faleminderit ju. Shumë rëndësishme për fakt solidarizimi, edhe qoftë duke raportuar një problematik të njerëzve me cilët jetojnë pranë, në rastin konkret të komshive. Presim telefonat në tjetër, alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Më falni që jush të të mjena, jam një banor, këtë nga së ti, këmë bodha SHPK, këmë telefonohë dhe qëherë tje. Jo të mund po gjithë palati për problemin e ujtë më bëdhe, shpo interesot për shfarë për ne, 25 minuta ujtë ndarë kena për 24 orë. Dhe nuk është se është problemi i gjithë zone, se është problemi vetëm i jonë dhe së na jep kush asë një përgjigje. Palatit i dhe për balë që kemi 24 orë ujë, ne 25 minuta për 24 orë. Po që se keni mundë si dishka ju mund të... Ku është kjo të mamë të astilin në cilën zonë? Në këtë zona, molla shëpërke në fond të rogitës. Ashtë kompleks i malë këj, vetëm këj vunë problemin e ujtë. Palatet tjera, jo, thotë, s'kena si problem, se kena shokë që e pim kafe darë, në këtë e këjkë. Vetëm ne nuk e di dhe s'ma në përgjigje farë në asë. Ok, do e raportojmë pa tjetër. Shumë falim deri, zotëri, për telefonatër. Ndallim i telefonuësin e radhës, e kemi. Alo, përshëndetje. Alo? Yes. Më gjesë. Me i falderim që në asimi realitetës. E Shqipërisë ashtu si qështë. Po? Edhe unë jam një krisyriot në origjinë dhe habitën që aji patriotin një dashu ngrejë verin dheri këtu të juve që krisyriotët nuk kanë uj për dhe pyrë. Në një kohë që uj të rebeshinës e mbit krisyrën urtoja njerë për në krisyrën në vijet të vjetë bintë shimë dhe lumi vjosës ishte i ndarë për gjysën. Gjysma ishte ujë turbulluar që binte shi. Ju po thoni që ai e ka gabim. Dhe gjysma e lumi vjosës ishte ujë kulluar. Atëherë shkonte në vjosë ujë trebeshinës. Dhe tashi ujë trebeshinës shkon në Gjermani, në Kudion, në Itali, në... Dakor, dakor, po. Se është ujë që... Buron direkt nga burini që nuk e kapër rrështë dhe djeli, përshë në oksigen, është uj jetësorë. Të vuaj popullit në qërës, kur krisyra është përlëmër burinë. Mua më thot një lipi im nga fshati fratëra i krisyrës, që edhe atje ka ujë me bolikë sa duesh dhe thonë, do na i marrë dhe leve ujë sot. Po i thëmë, ka që budon dhe një një ore. Po... Bjerë me së pale për tukën, ose me nëjë sërën qarë tukën e me një ujë, ta kesh ujën atje, burim që është burim ujë kulluar, edhe për shërën të kërqinës, ka ujë njësoj se ujë të rëveshinës. Po.
dhe pra këtu është shteti kriminal i dashur gazetar. Këtu i vetëm ju gazetar të sensibilizoni çdo gjë, sepse pushtetarët janë vetëm për të larguar popullin nga vendi, dhe këtu të vinë mujahedinët, këtu të vinë sirianët, këtu të vinë shikojmë njerëz mujahedinë rrugave. Një ditë e shikoj një mujahedin atë gusht që shikonte njerëzit nga xhepat. Sigurisht që ai palekësh, a kupton, dhe ku do të bëjë këtë? Prandaj vendi ynë, populli ynë është i pasigurt, i pasigurt, i pabarabart, dhe të gjitha këto janë pjella e politikës shqiptare, sidomos këto 6 vitet e fundit. Prandaj çdo gjë e popullit nuk duhet të heqë këtë vend, është vetëm komunistizimi, dekomunistizimi, pa dekomunistizim. Ky vend nuk bëhet, është e pamundur, korrupsioni bëhet galopant, se është komunistizimi, çdo gjë është komunistizuar. Çdo gjë do të thonë njerëzit në funksione nuk japin dot llogarisë zin, nuk vin ti zgjidhin problemet e hallit të popullit. Janë njerëz të pashkolluar, janë njerëz me diploma false, janë njerëz me diploma të vlera. Kurse ka pedagog të nderuar në universitete, unë si qytetar jesh një persekutor politik, i bëj fillim popullit tim, që të ngrihen studentët, studentët, pedagogët, njerëzit më të nderuar. Dhe të kryon parti politike të re, dhe të përlusin këta oligarët e këtëve kryon njëzve që po i tim gjakën të vendin e këtë popës të bëgjatë. E kuptoj. Shumë falem deri, zotëri. Që këtu të këthen po? Emigrantët, të vinë emigrantët, mos lagon emigrantët, o emigrantët të okay. Okej, okay, se shkoj shumë gjatë. Të falenderoj shumë, të përshëndes. Shkoj gjatë, presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Alo? Alo, mirë mëngjes. Flisi, ju lutem, përshëndetje. Për herë të fundit, alo, përshëndetje, mirë mëngjes. Mirë mbyllim, telefoni 04-2344-720 dhe 069-670-24 janë dy numër tanë telefonit me cilë mund bëni pjesë e programit ora juaj. Alo, përshëndetje. Alo. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjes. Jam një banor nga Shënkolli i Lejës. Po. Në Shënkoll të Lejës janë bërë dy kulla për shpërdarje ujit. Ujtifem. Ka vite që janë bërë. A është dhënë një tender për shpërdarje në një buz një rrugën, një pikë të punë një kilometr rrugë. Po, flisni. Kanë vazhdu, kanë fut një tubacion plastik, kanë bërë një 7-8 poseta për shpërdarje ujnë për shpija gjoja. Kanë venos ka një 7-8 format sa gjoja në atëhere, ku kanë vun ka pak posetave, e kanë mëllë, edhe sot atë dit, ato janë vetëm thjesht mund tjirë në njësa përshenjë, që ka mund të afrë shpishë, si kam nën me prish, që e mërë ato pjesën e bronësët. Të shi, ku shë dha këtë tender, ku shë zbatej këtë tender, ku shë mojë ndërzim këtë punë pa kërime? Ku jenë të lekë që ne po në zonë sëllë pak në një shoshtë debitor nuk në alëshojnë për vitët tona dheri sa t'i paguim një mëni? Nërsa këtu jepët tendri, nuk një qëtë punimi, nuk një qëtë zbatimi, asë anë teknike, na prishën edhe rrugën me skavatër të po kanalin, edhe sot të ditë asë funksionën. Lepo setat që janë vetëm thjeshtë si kulla, por le, pitubi, tu, mi fjallin, asë nuk diskutohet, asë nuk ja ka një zhu kush kuj, se pse anis, pse ka ardhë më kërkes në kuj, kush e dhe atendin, kush e zbatëj, kush e mojnë dërzim. Një kuptoj, në Shënkollë, në Shënkollë, po, a ban me ditë, mor, hajtë në fakt, zëtëni, janë në fakt, kam posetën në afrë shpisë në fakt, edhe më thanë, ku do me ta mu posetën, më thanë, edhe unë si kur i merë gjëja se po vjen me gjithmenë, nuk. Ai thakë që tunë, që ta kalej mas shpijet, fudë një 7 orë matësa në te, asë uj matësa, po që në dëbën, thakë, apo kështu në resim, bu një 10 bloqë e të i fudën i ka pak si për shnet në miru pafshim. E, kuptova. Oke, do të ashojmë, do të kemi në konsideratë. Unë falë dërë shumë që në rëpërdua si problematikë. Se, si shpërzojnë të lekë, nuk është problemi se na për uj, po bojmë, shumë po bojmë. Po nga në kuhë e kërkoj, kuhë e nojsh, kuhë e mund dërzim, kuhë e dha të lekë pësaj firme. Po pra i thamë njërë. Mirë zotërit, përshëndes, faleminderit shumë për telefonatën dhe për shqetësimin që bëhet publike ndatë me ne. Presim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po.
un jam përsëri hakir nga Novi Pazar i Serbisë, që kam thirrur ditën e parë. Po. Por nuk kam dhënë sigurisht numrin e prefiksit e duhur, nuk ju kam kuptuar mirë në shqip. Po. Të keni mendë, në dje kam thirrur. Po, do na jepni edhe një numrin. Po, për rikthimin e në stacion që kam thirrur. Po, di. Po na jepni edhe një numrin, zotëri, ju lutem. Ka qenë numri i prefiksit plus 381. Po. 063. Po. 605. 505. 55. Mhm. 920. 920. Besoj tani e kemi sakt. Nuk po e di, po përdoret 0 kur mbaron prefiksi apo. Jo, nuk përdoret 0. Kur mbaron prefiksi nuk përdoret 0. Siç është prefiksi i Shqipërisë 00355, pastaj fillon 6 në varësi të kompanisë telefonike që ka. Po. Prefiksi i Serbisë është plus 381. 381? Po. Okej. Okay. Mirë zotëri, faleminderit. Falemnirë. Për telefonatën, gjithë mirat, presim qytetarin tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes, zotëri. Shiko, unë jam ai banori i qytetit Tiranës, po? Që jam marrë lidhur me këtë punën e parkingut. Tabelës, po. E kam raportuar dje te gazetarët. Dje ka kontaktuar një gazetar, po? Edhe i dhash pak shpjegime, sa do të marrë më vonë, asë ndje farë. Po di, ndoshta ka pasur punë për gjithësi. Ndërprerjen e bëri se kishte problem shëndetësor. Por çu po, sa do të marrë sundje fare. Ishte djalë apo vajzë? Vajzë. Tashi problemi është kjo. Erdi. Prandaj dhe raportova gjë, ha. Po edhe mënyrën se si e mori, domethënë mua nuk më pëlqeu nga ana profesionale. E pa, okay. Unë i thash jam në dispozicion, jam në gatishmëri të vijë dhe ta shikoje. Nëse ajo e zgjidh problemin parë, okay. Mm-hmm. Problemi është që ne kemi fshjetësi këtë punë, të gjithë banorët që jemi gjithë lagja këtu. Po pa tjetër, prandaj raportuam ne. Po? Shqe si do të azirim, së bëmë edhe bezisim, më vjenë natë, që neve kemi e vetëmi atë zonë që mund të pretendojmë jeni juve. E qartë, bëja, unë do flasë me gazetarin pas emisionit, se nuk e di çfarë ka ndodhur. Po ja, kjo është. Po pra, po dakord, po të dëgjoj edhe atë, se unë nuk e di se si e ka marrë. Po kjo është, domethënë. Unë edhe mund të ballafaqohem me të, po jo, më nuk është tani. Pati problem shëndetësor pun kolli, edhe tha do të marr më vonë, sundje fare. I rash më vonë unë pastaj mas një ore. Mhm. Ma mbylli. Mhm. Ja, do komunikoj pas emisionit, se nuk e di, ha, më kupton. Sa tjetër më dha ta pyesh, po tash unë jam në moshë dhe nuk kam pse shtoj edhe bashkë. Po jo, nuk ka problem. Unë nuk do pyes nëse janë vërteta ato që po thoni ju. Do pyes që çfarë do bëhet me problemin që është raportuar nga zotëria. Unë nuk merrem me thashë the me çfarë i thatë ju, çfarë tha ajo. Do gjesh një njerëz të saktë, ta zgjidh këtë problem. Ktu vetëm është një pika, tabela, të shkollës ke bashkia, ajo është e zonja e kësaj pune, le të vit pallavoqohemi këtu me punën edhe ata të bashkisë, ata mbyllin të isë. Pikërisht pra, unë prandaj u mora numrin e telefonit dhe raportova gazetarit ka marr, tani do flas për ta pyetur se si do procedohet në vijim. Më kupton? Mbetemi vetëm duke në ngërgjohë për ditë. E di, e di. Kjo punë nuk po e gjenë do. Po, nëse do vendosi këtë punë, na gjeni njëri profesional për ta zgjidhur këtë punë. Të gjithë i kemi profesional, zotëri, kështu që mos u shqetësoni për këtë pjesë. Shiko, profesional të që ajo e djeshme si të profesional. Mirë, të falenderoj shumë, shko zgjidhe vetë pra. Gjithë mirat, presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Me qënëse... Po, përshëndetje. Lodi, mirë mjesi. Mirë mjesi. Jam një shatar prej i rrethit të Trëmpojës. Po? Ne kem paguë televizorin për një vit. Po? Tashti një kanë në prej kanalet edhe se që ka thonë në blej aparate, amen, me i pun mirë. Mua kom paguë për një vit tashti, se me shko me paguë dhe 4 mëjë tjere. Mhm. Edhe në kanë prej kanalet, në këna mërë televizorin fare. Në kuptoj. Për në që me bëndë, Klodi? Drejtohu me i kërkes kompanisë. Kompanis, jo, keni... Po e zla, unë jam ka nuk ti... Kërkes, asë ja jam mes malit. E guptoj.
Okej, okay, faleminderit. Telefonat e radhës, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotri. Na suku flas na Tashkero Sovjetit. Po. Na suku një. Mhm. Kam tre të smur, kam tre vezë të smur invalid. Po. Kam bërë kërkesë te drejtori i ujrave për dhe satret e ujit. Po. Edhe nuk i kam prur, po bëjnë gati një vit e që a bëjnë i hedhja profe dhe hedhme i përnë ujnë para një jave. Nuk kanë ujnë. Ja, kuptoj. Në cilin, si e ka zona? Suku një, Strumë Roskovec, Bashkirë Roskovec. Mm-hmm. Strumë? Po, suku një. Po pra, suku një. Po. Okej. Okay. Po qesë të dëgojnë nga zetarët. Ja, do e shohim. Shumë faleminderit zotëri që na raportua si problem. Gjithmirat, presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, mirëmëngjes. Po, mirëmëngjes, Klodia. Mirëmëngjes. Kur një laluc bëhet i bezdishëm për telefonuesit dhe qeverinë apo edhe median, kjo nuk do të thotë sa ai do të thotë. Po kush? Me këtë unë fjalën atë gëzimit nuk e marr për keq. Po. La Lucia më kam lindur në fshat që quhet Çern, po origjinë kam nga Elbasani. Po s'ka. Jo, nuk e kam dëgjuar me thënë të drejtë. Nuk e kam dëgjuar me thënë drejtë, se do e kisha tërhequr vëmendje patjetër. Për sot tematika ime do të ishte kjo, Klodian, më kupton drejt. Po po. Kisha diçka për institutin e të përndjekurve politik. Disa lloj kategorisë janë përjashtuar nga masa e shërbimit. Po. Edhe sot po nuk njëhen si të tilla, si që është kategoria internimeve, dëbimeve, ekzekutimeve e merat. Komisioni i spaku dhe organet e lëkingut presin që të vazhdojnë në ditët në vijim. Lidhe me institutin, të do të kemë bështetjen ti me drejtë për desin, për ka saj kategorie. Uh-huh. Për saj përket, ka është të qojtë të parti demokratike, që të gjitha ndimat që akorduan në vitet 92, për gjitha kategorit tona në vlerën 400.000 dolar, që përgjegjë sotë Sali Berisha, Ridvan Bode, edhe dikush tjetër, ta do të përfundojnë në sitën e përndjekurve politik të institutit politik në ratë parë, pasandaj do kaloj në atë komision apo në atë organ të vetingut. Ka në sape me përndjekurit politik me gjdoj individ që u përjashtua, që sot njëtë i përjashtua nga kjo masë dëmë sëblimit. Këto kisha, edhe i zotënia, mos më parajgjikoj se unë nuk kam qëllime dashakesa. As ndaj medjes në ratë parë. Jo, nuk e kam dëgjuar në fakt. Nuk e kam dëgjuar që u ka thënë këtë... Në fakt nuk e kam dëgjuar këtë lloj epiteti, sepse do i kisha drejtuar vëmendje patjetër. Unë jam shumë i kujdesshëm ndaj këtyre. Kështu që edhe unë kërkoj ndjesë. Po, epitetet gjeva unë ti se pas e dëgjuar i dashur Klodia. Jo, realisht. Jam la luz, dhe nga të kanë treguar me po, se si përbuzet një pushtet i rëndom, apo dhe i letë që ofta i ndoshta. E qartë. E kam provuar me koha, e kam dëshmuar me koha, edhe unë i përkas taj treve. Se kam gjindu këtu në i fshat që quhet Kem, pasaj pak në parë. Ja, kuptoj. To kisha, falenderit. Oke, okay, presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Uleli zërli televizorit, ju lutem. Ule zërin të lutem, alo, përshëndetje. Alo. Ule zërin zojnë të lutem. Ule zërin televizorit. Mirëmëngjes. Po. Flas me Propojan. Po. Dhe desha nëna jote të më sqaroni pak nëse ka mundësi të zoti ndjenin, sepse unë jam nën me shumë fëmijë dhe kam dalë në pension në 2008. Po. Edhe kam pas nëna jote 28 vjet punë. Aha. Edhe pensioni, kur kam dalë unë në 2008, mua më ka dalë 99.9, me 26 vjetë, 28 vjetë pune. Po? Po, zonjë, flisni ju lutëm. Edhe atëre, kur më delë pensioni, e dhëjët i ato të shoqet e sigurimit, shoqënore, dhe i thamë, si ka mundësi që unë i kam kaq vjetë pune edhe të më dali pensioni asë 100.000 lekë të vjetra? Qa përgjigje morët? Ata më thanë koeficienti, ka që është koeficienti, që unë zdigje ose ishtë shimë do me thanë në 2008, jo ishën rëmunet, jo andeje po këti, po unë e kam punu me nënën, e kam dërdirë së prator vite pune. Hmm.
Po ja do pyet, si e keni emrin ju zonjë? Unë kam emrin Xhevaire Kajtazi. Xhevaire? Kajtazi. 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 Po pra Kajtazi. Kajtazi. Po. Okej, zonjë, do pyesim për ju. Faleminderit për telefonatën. Ju uroj gjithë mirat ditën e mbar. Presim telefonuesin tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, natja mirë, Floti. Përshëndetje zotri. Si jeni? Mirë, mirë. Edhe në përqes mora i e shumë i mirë, shumë i papam. E ne e komisioj në danë zë di. Shumë falem derit. Edhe vedem në personajt mora janë nga Shkoda. Po. E vlerësoj shumë. E shumë, shumë, shumë djali e dhe vu. Shumë falem derit, zëtëri, e vlerësoj shumë. Kam dhe shumë për ty. Të falenderoj nga zemra. Në ishat mirën. Edhe juve po ashtu. Inshallah ta bëjnë Zoti i marë gjithë modë. Edhe ju, falem derit, gjithë mirat. Tanat mirat, më falë. Falem derit, presim telefonuasin tjetër, alo, përshëndetje. Alo? Alo, mirë mëgjesi. Mirë mëgjes. Për shumë tje, Leonida, nga ju shketë në po, ku je, mo, ku je? Po, Klod. Ke humë bërë fare, që më thua Klod? Po, edhe në ata të bumit në Vlorë, që do la në komision, unë i dhamë fjallën që të bëjë të Maria Kokteta, që ka kanë 2013 në hospitalin, ka që shtore, më nëzore në kemë. Si për fundim, i thanë, e fitova kempin këtu në Vlorë, por sa më bëjnë këta ta një mua? Nisim pas në Tiranë. Për qëfar? I që do bëjnë, la, po, e ma kanë thuar do që në Tiranë. Për qëfar? Po e duna, ma dha Vlora, po do e shpras Tiranë, nuk e di, ka kempi e pro. A, po, po sa ti duhet shkojnë, fakt, po? Që imagino edhe një, ju që sigurime e shoqëroj, ju e i Vlorës, që është në një qytet tjetër, se bajta në një vaki, më tha mua si ka mund të dha po këta, nuk e shikojnë të ligjin që ty duhet të aja për Flora dhe s'ka pa, s'ka pëse të ta dërgoj fare në Tiranë, më tha mua, edhe jam i të të ruar dohe dhe prapë në Tiranë, ka mund të bëj, mund të apjo së shatë në drejtorin një mini, që dhe ajo ma shetë të mua për që ashtë mojë o këto di, qa do au. Po bra, ja do komunikojmë pa tjetër. Ato që morën në gjirime të këtu të pallati, o në putën e në sëndavjet në shpi, i ka aty të incizuar. Ja, do flasim, kërkojnë ndjesë, po duhet të kalujmë një jepsi publicitare. Reklamër i këthemi pas pak, vazhdojnë komunikimi me qytetarët edhe pas orës 7. Mirë, këthemi sërish në studio, ora 7:01 minutë, vion komunikimi me qytetarët në këtë transmetim në drejt për drejt të programit Ora Juaj dhe për sot është e mërkur data 28 gusht 2019. Alo, për shëndetje. Po, më dëgjoni? Po, të dëgjoj. Ta shi do si a ka 2 muaj që ka ardhur në Tirana, i po? Drejtori, po të doj, ka mundësi e mërë do si a na i sa të shikoj do si do më dërgojnë direkt ata a gjenisu për Tirana që të ma japit. Po, unë kam që në shpital, unë sa të marë të javë që mi të marë në këta të 18 i lekshe do në Tirana po më saj, ose ti. Në kuptoj. Okej, do flasim, ti ndërruar. Si të klot? Do flasë me të them. Ros, po për të për që i ke të filmuar atë gjithë, i kanë ata të bumi të po, e di, e di. Ata të kemë qërë. E di. Të falenderoj shumë dhe uroj më të mirat për ju. Mirë, Ros, falenderit. Po gjithë mirat. Presin telefonatën tjetër, alo, për shëndetje. Alo? Alo, mi mëgjes. O, Kloti, mos më nërpresë, unë isha tu të shpjegu halën që ka gjithë këtë komuniteti këtu ku jetojmë tani. Po flisja me tjetër, unë zotin, nuk ka dy telefonate, nga telefononi ju një? Unë nga Shkodra isha në linje. Kur? Tashi, në moment. Po, nuk po flisit ju, ishte zotëria tjetër, apo jo? Jo, unë isha. Jo, nuk ishit ju, më vjen keq. Unë ngrita shqetësimin të personal. Jo, nuk ju kam të gjuar fare, zotëri, po flisit me tjetër, po ishte nga Vlora. Jeni keq kuptuar, gjithsesi, vazhdoni flisni nga e para, sepse nuk ju kemi të gjuar, nuk ishit në linju. Ju faleminderit. Po? Ju kam marrë nga para dy javësh. Po. Kam një problem me OSHE-n. Po. Jam drejtu kryeministrit me letër... Qëfar problemi keni me OSHE-n, zotri? Me OSHE-n, zotni, unë në 2008 kam bërë kontratën. Në vu sahatin. Nuk po. Vu sahatin dheri në 2010. Po. Më kanë kalua 28 muaj a forfe. Unë vazhdoj të qëndroj në migrim. Kam dheri në 4500 kW shkruam në një muaj. A, po, e di. E kam dhe numër. Më thuaj tre shifrat e fundit, lutem, të numërit tuaj. Tre shifrat e fundit është 8493. 493. 493. Po, e kam. Madje kam kështu. Nga Shkodra...
vatë. Ka qenë vitin 2008 që mbi faturojnë dhe në kohën kur nuk është në Shqipëri. Bravo. Po. Tash jon kam një tjetër shqetësim. Të kanë marrë gazetarët një herë? Ja, s'm ka marrë. As për të pyetur se si e ke problemin. Ja. Mos e ke pasur fikur telefonin se nuk ka shans. Jo, për zotin, në okay. Asnjë moment. Dakor, do flas pas programit, por gjithsesi. Po, më thuaj çfarë problemi kishit? Problemi është tjetri. Ne i paguim gjitha taksat që pti shtetit. Po. As nuk kena kazona. As nuk kena ujë të pishëm. As nuk kena gjelbrim. As nuk kena gjitha këto taksa ne i paguim. Ne e nëja shtetit, ne ja paguim. Po, ja paguim për sa kohë keni kontratën të lidhur po. Zotni dashtë ne taksohna dy herë, tri herë dhe nuk në shërben në kërkush. Po të bish gazetarët me pasë që ka nëllet këto, do të me rohi. Ju lep një shkumbinin ati e lep një ato, për të shikosh një kanal që shkon e putet në Velipoj, se që ka ka mren kur birë shi me qua në Velipoj, ju habitini. Po, po. Nuk eksiston, janë 6 kilometra vi pshatit që nuk ka një kazan. Pjesa tjetër e komunës në bushatit është komplet e kompletume me kazana. Vetëm kjo linë nuk është e kompletume. Një pisfak, një tmer i masë në këtë zonë. Në kuptova. 20 okay. Vjetë po apas pshati ujtë pishem. Paguim gjithë shka shtetit. Qartë. Nuk e di. Dhe që një shpresa e funit ju gazetarët që... Ok, ja do komunikoj, unë e kisha dhe numrin dhe raportimin e rastit tuaj për problemin e parë të energjisë, gjithsesi do flas prapë pas programit. Falenderoj dhe të urojë gjithë mirat, ditë më mbar. Faleminderit. Presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Është larguar. 04-2344-720 dhe 069-670. 24, dy numrat e telefonit, na shkruani edhe në Facebook, në adresën ora juaj, për çdo problem që keni dhe pamundësi për të kapur të lirë. Njërë nga linjat e dy telefonave tan, fix dhe celular, mund të shfrytëzoni hapësirën e rrjetit social. Telefonata, mirëmëngjes. Alo? Alo, përshëndetje. Alo. Po, mirëmëngjes, zonjë. Mirëmëngjes. Po? Po, bule një zërin televizorit. Nga mire, banore pëshatë të bëllushkë. Po? Më ka dhek shpija para 2 vitesh. Po, nuk ka një mushteti. Po? Kam boj letrat, por nuk... Ashtë një nuk ka interesu, kam një kredi, që daj kredi në që... Jo, ka vlerësuar ju zonjë shpinë kërë u dojshë? Nga kam vlerësu. Sa? Ka nuk është interesuar si. Për këtë. A keni pyetur? Kemi pyetur pasat kur dalin letrat. Kur dali dhe... Ne mërë të kujtë shpia, zonjë? Ne mërë të burrit. Mund në e thoni emrin? Da. Po? Fantresa. Si? Fantresa. Edhe njërë të lutem, më nga dalë. Fantresa. Nuk e kuptoj, zonjë, të lutem, ma thuaj edhe një më... Fan Tresa. Fan. Fan. Tresa. Pa. Fan Ndreca. Tresa. Ndresa. Tresa. Treca. Tresa. E kuptova. Kua keni pyetur për e fundit, zonjë? Se ma i men, pa keni pyetur dhe si jena interesu mo, se nga që nuk interesohat jeri nuk shtu. Tani ku banoni, e banes apo dojsh plotësisht? Në banes, banes, me kemi regullu, na kam imu njerëzit, kemi hy kredi. Ja, kuptova. Okej, okay, do interesovine, do pysim dhe do raportojmë si problem. Falenderoj, zonjë. Në gjithë mirat, presim qytetarin tjetër, alo, për shëndetje. Alo? Mirë mëgjes, si, Klodi. Mirë mëgjes, zonjë. Gjithëm janë një imosor këtu nga... Zotëri, okay. Lagja e babicës madhe në Vlorë dhe jemi si lagje të gjithë migrant nga bashkia e Selenicës. Po? Në rrasë të parë, uroj bashkinë e Selenicës, për në marë, kryetarit edhe këshillit bashkijak, dhe si migrant që jemi kërkojmë bashkisë në më të nëndimoj, se jemi nga të gjithë bashkia e Selenicës, për një rrugë këtu 100 metra, që e kemi me baltë sot e kësaj dite. Shtatori erdi, shira po vinë, fëmi do dhe në shkollë,
ne plej dom të dalin dedi të rruga poshtë në asfalt. Dhe nuk e kemi mundësin, nuk kanë dhe ndjeni i klodi për këtë qështje, më falj. E qartë, okej, okay, zotrit, falendore shumë të përshëndes. Presim telefonusin tjetër, alo, mirë mëgjes. Ule një zërnjën televizorit, alo. Alo, mirë mëgjes, ule zërnjën televizorit, zotrit, lutem. E si ka fare. Okej. Okay. Ndëgjova parë njërin nga shkolli i Lezhës që ngriti problemin e pusetave dhe tutje dhe mbështes sepse qëndrojnë. Po. Dhe qëndrojnë problematika të tila, qëndrojnë kudo dhe është tepër e vëmshme. Dhe thëmë që Shqipëria nga shqiptarët në bindje plot që shqiptarët nuk e bëjnë Shqipërinë. 30 vjetë këto politikanë, këto zyrtarë, lokal e qëndrorë, vetën po ljevin, po grabisin këtë vend. Po. Prandaj, unë shpresoj të Amerika, shpresoj që mos zjedhje tutë mos tjetë përpavu organet e drejtsis, mu këtë fugjikatat, spaku e gjitha me radhë që i përkasin ligjë zbatimit. Qipria është sketer, jeton pensionisti që ka punu 35 vjetë me 100.000 lek, vjeta 150.000 lek, shkon ministre a hargjon 700 euro për e natë. Këtu nuk mund të thuen fjallë të gjata e muhabetet të zgjatura, vetën këtu duhet të thënë që poshtë klasa politike okay. Për 30 vjetë. E qartë, falemderi zotri. Po. E qartë, e qartë, mirë. E kuptova mesazhin. Presim telefonusin tjetër, alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesojnë. E jam unë që mora dje për pensionin. Po. Mendova se mos ke folur më vonë se do flas me Eminin. Nga telefononi zonjë? Nga Lushnja, nga. Po. Jo, nuk kam folur akoma, edhe pak ditë. Pas i të mbarojnë edhe pushimet e përgjigje nga gazetarja e administratës. Do kontaktojmë zonjën, do t'ju kthejmë përgjigje patjetër, do t'ju kontaktojmë në telefon. Nga gazetarja. Po, patjetër. Faleminderit. Faleminderit edhe juve. Gjithë mirat ditë të mbar. Kemi telefonatën tjetër? Alo, përshëndetje. Okej, është larguar. Dy numrat i keni afishuar në anën e djathtë të ekranit tuaj, ora 7:11 minuta, do të vazhdojmë deri në orën 7:40 ashtu si kundër çdo ditë. Për shkak se kemi kohë në dispozicion, kohë televizive. Alo, mirëmëngjes. Alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirë mëngjes. Po. Desha të flisja me... Me djalin që është në televizor. Po flisni, zotri. A, ju i një, po, më falj. Po, nga zëri djalin. Dhe kam një problem në... Unë jam nga Korça. Jetoj në fshatin Mbori. Po. Dhe kam një problem në vitin 91. Vllai im ka bërë një ndrim e emri. Ka dashur në ndrove gjithë, në ndrovi dhe ai ka marrë vetëm vllai e ka marrë me vendim komune. E ka marrë me vendim komune ndrimin e emrin, kurse ne jemi gjithë, unë, nëna, babai, jemi pa vendim komune. Çfarë do të thënë po? Kam vite që po e vuaj këtë gabim të komunës. Si po e vuani? Si se kuptoj? Kam vite që po e paguaj me fjalë, po kam shumë probleme për karta, për qysh, për tek. Po pse pra, nuk e kam miratuar. Çfarë, si e keni emrin? Unë nga Arben Hoti e kam bërë Arben Papi dhe s'kam marr vendimin nga komuna. Po, edhe çfarë punë të prish kjo? Urdhë? Çfarë punë të prish se nuk e kuptoj, në letra si e keni emrin ju? Në letra e kam Arben Papi. Po, dhe ku qëndron problemi? Mi po puna është se nuk kam marrë vendim komune, më kupto. Nuk e kuptoj. Vjen puna që kërkoj për dokumente, për toka, për qyshtek, dhe më nxjerrin atëja, më duan vendimin e komunës. Si vendim komune, më zotëri, se kuptoj, a e keni në certifikatë e emrin të ndryshuar ju? E kam ndryshuar, po nuk e kam me vendim komune. Po si, kush e ka marrë vendimin që ka ndryshuar? Komuna. Po ju thoni se kam me vendim komune.
Nuk kuptoj, e kërkovi vllai, po pra. Vllai e ka marr, e ka marr vendimin e komunës. Ja, e kanë shkruar atje me vendim komune nga. Po pra, po e keni dhe ju vendimin se kush e ka marr zotrin për ta ndryshuar. Si e keni pasur emrin fillim ju? Ja ta shpjegoj. Arben Hoti. Arben Hoti. Dhe e keni bër? Arben Papi. Keni ndryshuar mbi emrin? Po. Më kupton? Tani në çdo dokument të mundshëm, në kartë identiteti, në certifikat, në pasaport, në dokumentat tuaja, ju e keni Arben Papi apo jo? Arben Papi. Okej, okay, po çfarë vendimi kërkoni? Se ajo me vendim është marrë nga Arben Hoti, është bërë Arben Papi dhe ka vendim. Po s'ma kanë vënë në komunë, nuk më kanë vënë. Po pra është problemi që nuk ta japin ata, po jo se nuk e kanë bërë me vendim, se me vendim është marrë ajo, si s'është marrë me vendim? Nuk e di. Un kam kërkuar shumë herë biles, kam marrë për dy gjyqe dhe kam dhënë lek, më kanë mashtruar dhe nuk e kam fituar. Për... Po pra po, un këtë s'po kuptoj, për sa kohë është ndryshuar nga Hoti Papi, është marrë me vendim dhe në rasti konkret të ish komunës, që ka qenë dikur. S'po kuptoj realisht, gjithsesi lër një numër telefoni të ta sqarosh më mirë me gazetarët, se mua s'më duket e pakuptueshme, më kupton? Lëre numrin të regjia. Në rregull. Mos e mbyll telefonin. Gjithë mirat. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Ule zërin televizorit dhe flisni. Alo. Alo, Klodi. Klodi jam, po ule zërin televizorit. Të lutem. Po, po. Un jam Rustemi nga Elbasani. Po. Po ju marr vetëm për t'ju përshëndet. Ju dhe stafin tuaj. Shumë faleminderit. Për këtë emision humanitar për të ardhur njerëz në ndihmë, sa më shumë, sidomos me problemet që lindin me institucione shtetërore apo private. Por nga se na dëndjojnë njerëzit, kam një këshillë që mos të zgjasin shumë me problemet, mos paraqesin probleme politike, por për problemet e tyre që ti zgjidhin sa më shpejt, po. Edhe ju me ndihmën tuaj. Patjetër, kam vite që apeloj, po. Disa dëgjojnë, disa. Shumë faleminderit, zotëri, faleminderit, vlerësojmë shumë. Shumë faleminderit, vërtet, gjithë mirat. Presim telefonuesin tjetër, e kemi? Alo, përshëndetje. Alo? Alo? Mirëmëngjes? Mirëmëngjes. Po, ule zërin televizorit ose largohu pak? Klodi? Po, ule zërin televizorit. Po. Klodi? Po. Unë jam nga Mirzeqeja. Po, Mirzeqeja është e madhe. Jam i Disfjerit dhe Lushnjës aty. Okej. Okay. Edhe në datën 18 tetor, të shkojmë në Lushnjë. Mhm. Unë kam dhe një shok nga Filati, është Çam. Po. Edhe, do festojmë atje se është dita e shlirimit Lushnjës. Po. Edhe themi të ftojmë dhe Ilirin, se shumë i mërzitur, presidentin. Mhm, thasë dhe i shokun tim Iliris, kam edhe një shok. Jo, është president. Okej, okay, okej. Okay. I thoj të vi një qigaj, se atje ka dhe skrapalin lush një shumë. Mm-hmm. E po e presim neve. Me kuptoj. Falinderit. Po mirë, falinderit. Presim telefonatën tjetër, ndërkone. Alo, përshëndetje, bojmë dhe një gjëmë më serioze. Vetëm pak momente sa po linja tjetë e hapur në 04-2344-720 dhe 069-670-24. Kam bëritur? Alo, përshëndetje. Alo. Alo. O do ule pak zërin televizorit, të lutem. Po, po. Faleminderit, nga telefononi ju? Nga Tirana. Po. E në kërë të një të folë? Po, zotri. E kam thonë, janë tre vajza tek regjia, kështu që po të gjua zë burin, nëse ju duket i tilë, jam unë, po. Jo, gjerë në këni problema duke autobusat, kërë rrësë të ullin i ka ugu. Po. Kërë në kërë në e zilë, këtë punim që fërë autobusat. Po, shfarë problemi ka aty? Që kalojnë makinat? A është vetë të lini se ugu të vjetër. Po, e di. A të nuk lejohet me në lukë për këtë. E nuk ka të bej. Po mos në lënë? Në në ato ndërmare, në lënë. I jeni transportit publik? Bravo, kemi 3 vjetë që në dhemë. Edhe kur ikim edhe kur vjenë. Po minë qa problem ka, mos në lënë jetë? Mi po kena ra prej kontrolën, më vazhë, vinë kruhen me në rinë gjobë, në mojnë dokumentët. Po dakur, po ju e keni shumë të thjesht, ku nuk ka tabel, zotri, mos ndaloni. Po mos ndaloni, po në detyrojnë me zorë, edhe bashkia e di. Kusht të detyrojnë me zorë? Po ndërmarje, më vazhë, me gjithë bashkia e di në do. Po dakur, gjobën le ta paguaj ndërmarje, po stajqë. Ndërmarje gjobën. Po punës e në hekin pikë dhe patentës ne, më vazhë. Po pra, kjo. Ne bojt gjobën e hekin pikë dhe patentës. Kjo po. I herë dhe gjobë, i herë dhe qëmë komision.
A më të kje vaj kjo po. Pa tjetër. Nasa ka tonë më burë. Nasa ka tonë, nga shkoj kynë mjes, dhe në darkë, aty në dhe në autobusët. Nga mjesë dhe në darkë. Nasa ka tonë më vaj. Ani, bëtë fjallë për kur shkon apo kur vjen për në Tiranë? Kur shkon për Sauk apo kur vjen për Tiranë? Kur shkon edhe kur vjen, jo nga Sauku, i bim dhe nga liqen e flasë. Po, po, e qartë. Mirë, do të raportojmë tek institucionet, pa tjetër. Po, më thuaj. I sveni e t'i kontrolë, o zëtë një, mele të tajtë, mele në kja kumimi të vej gjopë dhe marës, si që në vene? Po praj, dakor, të qështje e gjopës ndoshta është më e kalos, sepse të ke fundit të paguaj, por është qështje e pikve, po pra, po, e kuptoj. Oshë puna se nena sakator të pikë të patentës mu. Ja, kuptoj. Okej, do ta raportojmë pa tjetër, zëtë. Kishën vlajë gojë, po, po, pa tjetër. Se të lënë e shkolla të ashe, atë është burin në studentin, faktëve. Po, po, po. Mirë, e kuptuam. Shumë falem deri që në raportua si problematikë. Do ta kemi konsiderat gjithë mirat punë të mbarë. Prisim telefonuosin tjetër, alo, përshëndetje. Klodi. Mirë mëngjes. Alo, mirë mëngjes. Po. Jam një qytetar nga Fieri. Po. Jam i moshës 63 vjeç. Edhe kaq të tjera. Po, faleminderit. Kam punuar në kamderu kontribute 20 vite punë. Po? Para një viti, u smura dhe vuaj nga veshkat, edhe bëj dializë. Këta këtu të Fierit nuk ma dhanë kembi, më nisën të kembi e prorë. Kembi e prorë tha, prapë dha i nuk ma dha, sepse qëngër ka një ligjë, a nuk e disi si, duhet kesh 5 vitet e fundit, duhet kesh një vitë siguruar. Një qëqërore. Po. Tani qëfar të bëj unë, nuk e di se si e mendon kështet, ku do gjejt ha, ku do gjejt mari lachet, nëse do vete për të bërë dializë, unë me bëj dializë 3 herë në javë, nga 4 orë. Nuk e di se si i vepron kështet për shteta si të vetë. Prandaj, të mora njërë në telefon, që i kosh qa mundës. Si e ke në emri, unë zotri? Unë, Dalip Grembi. Dalip kush? Grembi. Grepi. Grembi. Grembi. Po. Okej. Okay. Do pyesim zotëria, do t'i kemi përgjigje. Falenderoj shumë, duroj gjithë mirat. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, mi mëngjes. Mi mëngjesi. Po, urdhoni. Me Klodi më flas. Po, zotëri, po. Po, Klodi, jam i banori i Laprave. Po. Kemi një shqesim shumë të madhë, këtu nga paspitalit të ushtarak, kemi një fabrikë, tullash, po? Til qendrë, e tha. Një po në mbyti, ajo, me tymi në mbyti shumë. U bërë gjatë të viti, faqe zes, së po kuptojnë farë, se që po bërë. Djerë djek një tym, një lënë djek, se nuk e di qarë, në qarë filari për dorin ta, po në helmoj, po në mbyti. Në kuptojnë. Edhe dhe ishte mirë sigur në animoni me datë një tani, me datë një vit në djelë, po? Në shtatorë, kemi protestu para fabrikës, kus kemi qenë, policin, shtetë... Keni protest në datë një shtatorë? Po, do në animoni shumë sigur... Okej, okay, në qëfar ore? Në orën zhjetë kemi, në orën zhjetë. Në orën zhjetë. Të lutëm do në animoni shumë... Okej, okay, pa tjetër. Në dojë për cilë tek redaksia. Problemi vetëm që është e tymi është, nuk është në mbyti po vdesin, nësë është... Po pra, e kuptoj. Okej, do e komunikojnë redaksi, edhe datën e protestës. Pa tjetër, falim deri, zotri. Prosh, falim deri shumë. Edhe juve, presin telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Përshëndetje, Klodian. Jurojnë për emisionin. Falim deri shumë. Jam i dëgjus në Fieri, i regullë, juaj në Fieri. Po. Në Belina e Fierit jam. Po. Edhe kam vajtër në bashki për këto kompensimin e tyre dritave. Po. Vajtë për sëqarim atje, ajo më tha mua ti zotri dhe ke tokë. Më mirë të vazhëmë, për dhe pensionista tje kanë tokë edhe kanë tokë edhe kanë marë kompensimit. Unë pse, unë dhe jam dhe i valit, po flasë. Po? Ta vajtë këtej në një zyrë për të pjetër të këtë ligjeve. Ligje kur një brana ti ajo kështë përë të thoi në i gjusë metrë, ku të bëndë të lukë me majmunit. Po, edhe nuk të shërë e fare. Për zërë, po, jo, ore nuk qëroj, dhe nuk... Mira, brevo, jo, arbita, dhe qa e shjo? Njerije, po... Ajo ishe beta fojnë dhe sytë. Su ku do bene lukë me majmuni, jo, i ka lukë i fare. Edhe sytë, o? I ka lukë qëroj, va.
E kështu janë të zyrat tona e zëtri. Nuk po bëjmë kutësin të vejmi të shërojmi, nuk po të shërojmë të atare. Po s'kishtë në i burë atje? Ola, jo ishte e E dhe përqeshe dhe me vete, unë hita fare, ale, s'ke fajt tida që fajt. S'ke fajt tida që fajt. Po qa do bëjnë? Fajnë e kanë thojnët. E po, jo, ba jo, nuk janë për zyra këto, e nuk kanë shkollë, ose tri. Nuk janë për zyra këto lojere. Këto janë rruha. Që thëjnë? Ajë, miru pati, miru pati. Ti qofshim. Okej, presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Mirë mëgjes, Klodi. Si u glit? Mirë. Nga plashe Durësit për në telefon. Po? U i siel si spathomi të ashtë se si sa janë hapë të ura dhe lanit e dejt në plepa asfalti. Po? Po përthom për i pjesë që duku ka qenë dikur kinemaja, si ti ka lesh shinat në vestunosit shinave, i ka 5-6 vite që i rrjedhë të ujtë, aty kalojnë makinat, një baltë, Ni nëtësie, për në hejnë ujtë, për më në zanë dhe i smundje, me thanë drejten, asë se qa kokën, më kom thanë dhe për nëjësve dhe njëzve këshu, të ashtë me thanë drejten, duhet ta mbyllin ata ujë, se si kur përgjellin është, më rëzik mu helë mua. Po bra. Pa vërësisht se rrjedhin gjitha ato linjet, që janë ka vanë linjet dyta, qaj në asfaltin, dhe asë si parohen, asë jam. Po ta marrë ishte ura dhe ilani dhejnë, lepa mund t'je një 20 hapje në për asfalt, mes rrugës, kërësore, në rrugë të nësore. Po kjo bilet paken që tunë të ujtë, tunë dimit e versë, po bra. Ridet, të kine maja verore që aty ki. E qalë, do të raportojnë, do të raportojnë pa tjilë. Po deshe. Ura dhe ilani plepa, a? Jo, është mrapa kina mas, përbal me turizmin, është të shinat, i kalo shinat, mes të unazë që shkonë për kavaj, edhe unaza me shinat dhe manë është. E kuptovë. Afër në litën me shinat është, tu ka qenë kina maja verore, dikure, vjetra, sa ta e din mirë. E qartë. Okej, falim deri, zotëri, që na raportua si problem. Presim telefonatën e radhës, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mora për punë të kësaj edukata, për vendimin, se se më mori kusht, edhe plus për postën, se se më kryet asje shërbim nga posta shqiptarët. Da, ja fulle me gazetarët, qa bon. Po? Se së pëm hapet dira në asje vend, asje institucion Republikën e Shqipërisë nuk më kryet asje shërbim, si pas ligji, jo si pas menës time. Ta ki një mundësi me më një mundë më. Po që fa tha gazetari kërë mori në telefon? Isha, më mori një gazetar, një herë më ka mori një gazetar. Po që fa tha? Dhe me tha, ti tha je morë tha me top channelin, ta tha që dhe i dite. Ke gupto tha, në asimi që me bëhme që tha të populli me dikon. Ja gupto. Po qartë top channelin, a ta ashtë janë të kurruptu, më qartë asë të në marë pare me atë punë. Okej. Këtë bilet jetë të Krye Ministria Qilova, edhe ken 20 këshu televizionë, dhe isha me atë tabelen që dalë për ditë me kalzu korupcionin më të madhe se institucionet nuk funksionuin, asë nuk pretendoj kush me u afrua. Kanë edhe frikë, faktikisht nuk kanë fajtë se prej përërëve e gjukalzëve të korupcionin. Ndo shtë s'kam pas interes, po frikë jo. A? Frikë jo. Si e më falë, Klodit? Frikë jo, thëmë, ndo shtë s'kam pasur interes, po frikë nga kush do kemë frikë dhe pse? Ska li. Unë, po, së ditë është se kjo një gjohë madhe dhe me kushtetuta, qytetari Republikë Shqipërisë me jetu është shtetin që është në krizë. Shumë mirë, po. Duhet me lajmërua. Po, pa tjilë. Normal. Okej, të falenderoj të rojë ditë mbarë, shkëputemi për pak publicitet, rikëthemi në pjesën e fundit të emisionit, do të vazhdojmë e telefonatat edhe për 10 minutat në vazhdim dhe i në orë 7:20 minuta. Reklama, këthemi me njerë. Mi jemi këtësërisë në studio, ora 7:30 minuta, pjesën e fundit të emisionit, presim telefonatën e radhës, alo, përshëndetje, mirë mëgjes. Alo? Alo, përshëndetje, mirë mëgjes. Alo, mirë mëgjes, këtë. Po? Por e më borë për shtybje e këto, gëndajme për e këto, që janë të stacionë që javin të me gjatë për të të, që në të ministra, drejtorë, por e më boni për shtipin që ka bodja e me rallo dhe. Thonë, pasurit që kanë ta, makina që kanë ta,
Makina më e parë që ka këta këtë do, ishte 80.000 euro. Po mirë, po qa vetingu du më to? A të dojë pritë e ti, qa vetingu du më ta, 80.000 euro, ku i gjedi bodja ka dhe pizka, ose pëzim bodhen, po tjerë, me rralë, se gjithi së janë to? Ku i gjedi këtë 80.000 euro kjo më ta? I gjedi 80.000 euro dhe 100.000 euro, i gjedi se gjej shpi, pa i zemë, meri panga, meri me nërë, a rrugën. Po të morisht për makinë, për gjoj qefi, a rrugën. Se që se do me shku në punë, meri dhej bicilet aty në ikë në punë. A rrugën. Me bicilet ma i rahat që mjenë, ma komod jeme i fjallë, a rrugën se ke ajer gjithë kohës. Nuk ftove që asë kondicioneri, asë ka. A rrugën. Po të edhe njërë du në vetin këtaj, jam po për vetin këtaj. Të qa vetë me në abone vetin këtaj, me i bo ajerit. Të s'kon qa vetin këtë për në këto, a rrugën. Qa bojës, turbë, turbë. E po. Po një shumë përshtype kjo. Kujtë dihën, ty atë ka po përshtype kjo, po me kjo 120.000 euro makinë. Me ko. Jo, dako, ndë gjo, ka një gjë. Nësë ato parat janë të justifikuar, ose cili e ka të drejt që blej makinë dhe avion, ma dje. E, po qështja është që... Po i pat me djese, se ka një aktivitet, për e zemë në pra. Fabrika, në jutinë, në jashtë. Pikërish pra, ndaj është i nevojshëm, ndaj është i nevojshëm, i domosdoshëm, vetingu që kjo pjesë të shihet. Nëse janë para. Do të thotë fjalë tjetër. Hë. Po më thuaj. Kaçet bëhet as veting as i gjon, se këtu nuk ka shku prona ke Zoti, edhe fajin më të madh për këtë që e ka e ka Sali Beriza. Ai e morën çafrët kom. Ai po si nona shejtoni të ashi si qino të qaj, gjoja që e do shumë që dina, do ne, unë që flasëm i përsekutum. Po jom realist, nuk merem me luft klasa si po merem tani, a e kupton, jo që unë i filonit, jo goca filonit, a e kupton. Po që jem regull, a i do të shkojnë pikat më të larta, po që jem regull, le te që unë e në ati që plakut, me qenë, po që jem regull, a i e vla, le të punoj, le të shukoj me shumë robi. Ja, e luft klasa është ashtë, edhe po luft klasa është do, edhe më makina ka 200.000 dolar, ale ka la gjithë bojë të alë. Te e mirë, te. Falem dhe gjithë mirë, atë presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Mirë më gjithë, zotri. Gjithë të jeni. Mirë. Jam 23, si jetë në Greqi, edhe kam bojë aksident për në 2 ditë. Po? Edhe problemi është e këtu dhe situacioni nuk përgjigjet një rije. Ku? Bënë të situacioni në Sika. Në Shqipëri? Po. Po që, ju thonë jetë në Greqi, apo keni këtu siguracione? Jo, jetë në Greqi, e rukënë dhe situacioni të vëndë në rukënë të pinsinti, po të dëvënë në përgjedurat, shko përgjigjet dhe të qëtë mund të bëja rukënë, të ndëvish nese, ndëvish pas nese, kur të vje eksperti, a u të së di botë, të në Shqipëri, së di për zonë. Në kuptoj. Unë e kam punën atje, tjetëri nuk petë, përnari nuk petë, atje të tëtë atje ke puna, ose kur shështë atje më të tëje, nuk mund t'jesh më në puna, u të tënë. E qartë. Edhe se si mund t'i zgjithë të në Shqipëri, së di se i bohët, a u të në me që isha të fa shumë biseda, në të në televizor, hajtë të mori hajtë në telefon. Kure keni bërë aksidentin, para 2 ditësh? Pra në 4 ditë është atëm ka dikush mra, pa kurten. E që të uja. Edhe e rëndësish ma se s'ka pasu njërës pasoj, e kurten dhe dhe në materiale. E kuptoj. Po s'ku s'përgjigjet kushe dhe kam gjenë rrugve, se si i bëhet, se qatë mund të bëhet, se si të e këshysh, se di si me të shlegu. Në qartë, okej. Okay. Falem derit, presim telefonatën tjetër, alo për shëndetje. Alo? Alo, mirë mëngjes. Mëngjes. Po, urdhoni. Keni ndë një temë... Si? Keni një temë caktuar. Ju keni ndë një problem? Unë, po. Qa problemi? Më thonë... Problemi më madhë është se nuk duhet t'jem shqiptarë, po s'ti si t'a bëj. Ndoro shtetësinë dhe bëhë qëfar duash? Jo. Një mirë, du kështu publikisht dhe Allah të ndroj fejt, kështu këtë... Ndryshoje? Origjinën. Po. Po? Ka në i zidhe këtu në Shqipëria, po du... Ta thash pra, ndronë në shtetësin nëse nuk do t'je shqiptar dhe si. Mirë, falemderit. Falemderit.
Por gjaku ama nuk e ndryshon dot. Presim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Alo? Alo, mirëmëngjes. Kemi telefonat. Alo, përshëndetje. Nuk do të flas. Alo? Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhoni. Un kam një problem shumë. Nga telefononi ju? Unë në Ballëshi. Po. Kam burin, kam vojtë dënimin. Por, kur doli në vojtë dënimit, nuk i dhanë dokumentat. Qa dokumentat? Dokumentat, që i morën dokumentat në identifikimit të pashabo, atë kartën e identitetit? Po pse nuk javë dhanë? Nuk javë dhanë. Qfar i thanë? Pyetë në tjetë burgu, edhe tjetë thanë që nuk i ka këtu. Po ku i ka? Po ku i ka? I ka tek prokuroria, më thoshin. Po, shkuat të prokuroria, të policia? Keni shkuar? Shkuam atje, edhe në fa, jo, prokuroria, jo, që rinde atje të prokuroria, jo, që ishë sekretarë, që ishë atje. Po? Tha që kur të dërgoj prokuroria, tha i ka tre muaj që ka dërgoj nga kjo. Lë një numër telefonit të regjia, zonjë, do të marim pas emisionit në telefon. Në regu? Lëre tek regjia, mos e mbyll telefonin, në? Jo, numër faleminderit. Po. Faleminderit. Gjithmirat, presim telefonatën, e marrim numrin ana. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Je djalë shumë i mirë, na kënaq, domethënë. Shumë faleminderit. Përshëndet. Disa me bë pak a shumë me atë zotin parafal, folës, që i bëni përshtypje makina e atij Ridan Bodës. Nga telefononi ju, zonjë? Unë nga Tirana. Po. Nga Shkolla e Bashkuar. Aha. Që kemi komshi. Nuk e ka bërë përshtypje vila e Edi Ramës në Sorel, edhe makinat luksoze, edhe ato makinat të blinduara që a jetë. Me gjithë ato eskort, që të gjitha i paguan këtë popull i shkret. Po. Edhe gjithë ministrat, ne për shofim se një ministre ka shkuar me 700 euro natën dhe populli është pa bukë. Po. Nuk tem se edhe Ridan Bodë ndoshta në këtë rang vjen. Por ama në radhë parë thuj për atë që është më agaj i gjithë Shqipërisë. E qartë. Okej, zonj. Të falenderoj shumë, duke qenë se jemi edhe në fund, do të presim telefonatën e fundit për ditën e sotme, nëse e kemi. Po. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, zotri. Nga kje flasën në këtë zinë. Po. Morëm për puna që i lasheve, nuk kona vinë akome. Po, kjo ma dhe në një gjese vajti moj tretë. Ne kemi gritu si shqetësim, po ende nuk është se ka në një. Jo, se opo sjetë për mani dhe që nuk fiksem njeri për gjigje. Po, pra po. Sjetë, po se ma të nuk vinë fare të më levi më njëmë. Po, ta dim. Nuk ka për s'kemi që e bine, dore është jeti në ngellu në dorë këtyre. Një kuptova. Po, më dhe në ngellu... Po, pa tjetër, me shumë kënejsi. Këtu nuk të predjeni, nuk se gjeri. E qartë. Falenderoj shumë, zotrit, uroj një ditë mbarë. I falenderoj gjitha ta cilë du bëm pjesë për mes telefonatave, ne ndërkohë do të ndalim dherin për fundim dherin në orë 7:55 minuta me titujt e gazetëve që kam bëritur redaksin tone, për dismja koha jonë, ka titull kërësor për botimin e kësajt mërkure Basha, në shtator nisin protestat demonstrat, kreu i Partisë Demokratike paralajmëron një vjesht të stuhishme me protesta dhe denoncimet forta kundër qeverisë ndërkombëtare të vijë në lëvizje për zgjidhjen e krizës. Nënkryetarja e grupit parlamentar të Angela Merkel mborrin në Tiranë, shkrimin kryesor e gjeni në faqen 3. Delegacioni gjerman takime me Metën, Bashën dhe Ramën. Në faqen 8, dekriminalizimi. Kryeministri Rama akuzon PD-n për pjetrin dokumentet i mori në mënyrë të paligjshme. Detajet në faqen 8. Denoncimi i Partisë Demokratike, zëri i Amerikës, alibit e Kajmakut për të mohuar arrestimin kanë rënë. Në faqen 6, sekretari i Partisë Demokratike, Lirim Gjata, pas pjetrit e Kajmakut prisni emrat të tjerë. Në faqen 7, reforma ambasada SBA-s hetuesit e SPAK do të trajnohen në zyrat e FBI-së. Në faqen 8, Super League, traversa dhe një gol fantazm ndalin Tiranën ndaj Teutës në faqen 20 dhe 21. Mesazhi i rinjve
të lëvizjes rinore Brinda Grim për kryemadhin dhe qytetarët. Tani është koha jote në faqen 24. Opinion nga Bujani Shani, Lirindja Standard Komunist me pronat e qytetarëve në faqen 5 dhe shkrimi për mbyllës kandidatja për kryeministre Vjosa Osmani, vetëvendosja partner i pakundëstueshëm në qeverinë e ardhshme në faqen 14. Këto ishin titujt e gazetës Koha Jon, ndalemi tek Gazeta Shqiptare. Valdrim Pietri, furtun shkarkimesh në Shkodër. Kur ministri merr masat, drejtorët do ikin, ja me këj zvendësojmë, rama të flaki mollët e kalbura nga partia socialiste, kush gënjen një parti të tërë, të mbaj mbi kuriz të gjitha pasojat, sështë Kosto e Jon. Në faqen, në dy e lexonit flot, këtë kërë artikull të gazetës Shqiptare për sot. Taksa e ndërtesës 15 shtatori a fati për vetë deklarim, formulari tip dhe 3 dokumentet 10 kategorit që përjashtohen nga detyrimi fiskal. Detyrimi për shtëpin 0.005% e vlerës së tregut paguhet me ujin, e lexoni në faqen 6 këtë shkrimet detajet plota. Dëshmitë e reja vrasje e qelajt, si u tentua të manipulohit dosja e plot në faqen 8, shpallën fituesit në fakultetin ekonomik. Lista dhe për artet publikohen të parët edhe në Universitetin e Sporteve, dekanët, këshilla për konkurrentët, kujdes me verifikimin e vijës sukuqe në faqen 9 dhe 11. Dje në Deutsche Welle, Skocia exit për shkak të Brexit. Në faqen 20, opinion nga Fatos Shoqoli, drejtorët e shkarkuar dhe përgjegjshmëria vendore. Në faqen 21. Reagimet negociatat për krizën delegacionit CDU-CSU takon kreun e Partisë Demokratike dhe Ramën, në faqen 3, sqarimi SBA BKH njësoj si FBI-a, do godas korrupsioni në nivellet e larta, në faqen 5. Ngjarja në Tiranë që llohet për vdekje ish polici, ja konfliktet e hershme të tij, në faqen 8, dhe shkrimi përmbyllës, V-Page, CrossFit, alpinizëm apo futboll, pasionet e preferuara fëmijët e vipave. Në zonë rubrikën në suplementit, to ishin titujt e gazetës Shqiptare, në zhvendosemi tek Gazeta Radhës Shekulli. Damon Wilson, Shqipëria nuk qeveriset, keqardhje dhe propozitën Këshilli Atlantikut, kritika palve për reformat dhe qeverisjen, grupimi politik është për të ardhur keq, Bashkimi Evropian nuk mund t'i mirë kuptoj. Në faqen 10 dhe 11. Del pasaporta, Agim Kajmaku i arrestuar në Greqi si Jorgo Toto, në gjukatën greke, korespondon numri unik i Kajmakut. Prokuroria mbledh kartat e dala nga Partia Demokratike, Kajmaku nuk më bëjnë dot në babale. Në faqen 4 dhe 5. Zidhja, Rama dhe Veliaj, 2 miliard lek për luleshitësin Agim Kajmaku, në faqen 5. Letra e sotme, i detyruar të braktisja tokën time, në faqen 8. Universiteti Tiranës shpallë emrat e maturantëve fitues, listat jam para prake, rritet numri kërkesave për të studiuar të ekonomiku, mbetet e balancuar në fakultetet e tjerë. Tarifa në dorë të qeverisë, në 2 shtator, nisin regjistrimet, në faqen 16 dhe 17. Tiranë vritet ish polici, Santiago Malko, aratisen autorët, ndjegin makinën, detajet në faqen 2. Gjukata peng për 10.000 euro, Leandro Pana lihet në burg, në faqen 14. Monitorimi parlamentit cunguar, deputetet heshtën dhe bojkotuan votën, ISP 22 deputet nuk mbajtën asnjë fjalim në foltore. 23 të tjerë përfitojnë bonus qyraje për strehimin në Tiranë, në faqen 7. Takimi Gjermanët zbresin në Tiranë për krizën politike, në kryetarja grupimit CDU-CSU, Katja Lejkert, misionarja e dialogut, nisin takimet me leadershipin, faqen 6. Dhe shkrimi përmbyllës aktori Kadri Roshin nga Gaci në thonjza që theu limitet e artit, në faqen 18 e lexonit flot. Pas shekullit ndalemi tek e Radhës. Tema, krisja e opozitës, kure demokratin në vështirësi,
Rëzim Basha në presionin e aleatëve për negociata me Ramën në faqen 4 e gjeni këtë kryeartikull. Rama kërkon të shkund të partin, mallët e ka albur ajo në Partinë Socialiste, dokumentet e PD-s për Valdrin Pietrin u morën me rryshfet në faqen 3. Detajet e vërteta e konfliktit armatosur të djalit e deputetit Spartak Braho dhe atentatit në faqen 6, urdhri Josif Pashkos si t'i shfrytëzoj maksimalisht të burgosurit e Zadrimës, Kamzës dhe Tiranës në faqen 10 dhe 11. Analiza ditnata e hall më dhejnve tanë në faqen 6 dhe 7. Neglizhenca e Bashkimit Evropian, Rusia do të destabilizoj Shqipërinë dhe Maqedoninë në faqen 12 dhe 13. Mëshirë për pronarët Lot Krokodili për gazetarët nga Mirobaze në faqen 8. 7 letrat e Edi Ramës dhe 7 muajt e opozitës në rrugë nga Alfred Peza në faqen 8 dhe shkrimi përmbyllës nga Lorenz Vangjeli, vjeshta e hidhur e ministres Etilda në faqen 9. Përcollëm kështu edhe titujt e temës për të zhvendosur dhe Gazeta Liberale, gjermanët vinë tek kriza, ndërsa kreu i PD-s zbuloi pak ditë përpara mbërritjen e një delegacioni gjerman në fillim të shtatorit nga aleati e saj CDU-CSU, pa ndje shenjat e para të interesit për zgjidhjen e krizës e cila ka hyrë në muajin e 6 të saj. Nën kryetaria Katja Lejkert në vizitën e saj në Tiranë u takua me Bashën, Metën dhe Ramën si një përgatitje e terrenit për delegacionin që me gjas do të negocioj dialogun politik me spalve në faqen 2 dhe 3. BKH-s i FBI hetuesit do të trajnohen në Virginia, ambasadë amerikane, prokurorët e posaçëm do hetojnë zyrtarët e korruptuar dhe bosët e krimit organizuar. Në faqen 4, Rama paralajmëron shkarkimet e drejtorëve në Shkodër, mbledhjen në Shëngjin me drejtuesit e 4 qarqeve të Veriut, në faqen 4 edhe ky shkrim. Editorial nga Ervis Iljazaj, rikthimi i përhershëm i ndërkombëtarëve në faqen 7. Koment Trump mos respektimi i Gjermanisë si strategji nga Rebecca Stodenmeier në faqen 7 dhe shkrimi përmbyllës. Asambleja e pedagogëve formati vet polivalent tashmë në veprim vitit akademik. Ecim ndërkohë me të përditshmen mapo. Vizita Berlini hedh hapin e parë emisar gjerman për zgjidhjen e krizës. Nën kryetarja e grupit parlamentar të CDU-CSU-s Katja Lejkert takon Metën, Ramën dhe Bashën. Vizita duket se ka për qëllim mbledhjen e fakteve dhe qëndrimin e palëve dhe i paraprin një vizitë të rëndësishme të Johan Vadeful, një nga drejtuesit kryesor të Kristian Demokratëve Gjerman. A do e zgjidh krizën ndërmjetësimi Gjerman? Në faqen 3 gjeni detajet e kryeartikullit në mapo për sot. Bardhi nxjerr provat, VOA nuk ka alibi për kajmakun. Në dekriminalizimi, kryebashkiaku i Vorës tha se nuk është arrestuar dhe as dënuar në Greqi, por ai nuk shpjegon se si mundet që pasaporta e personit të arrestuar korrespondon në numër me atë të mbajtur prej tij. Në faqen 4. Krimet e komunizmit, dosja Shtriga, gratë përndjekura nga sigurimi. Në faqen 12 dhe 13. Atentati i Tiranë vritet brenda makinës. Ish polici. Në faqen 5. Investigimi Hekuluta në kolaps i kushton buxhetit miliona euro për paga Hekuluta shqiptare mbijeton për një dekade përmes devijimit antiligjor të subvencionit të qeverisë si fond pagash dhe sigurimesh për punonjësit. Në faqen 2. Ide Alan Greenspan, besimi tek aftësia vetë rregulluese tregut, ekonomia jo ndryshon çdo ditë dhe në këtë sens ajo duhet konsideruar çdo moment si diçka e re. Dhe udhëkryqi britanik nga Andrew Gamble në faqen 9 dhe 11. Opinion nga Ndriçim Kulla, vjeshta e pritshmërive të mëdha politike në faqen 7, intervista Vjollca Osmani luftën me Serbin e kemi fituar me mençuri dhe me miq. Dhe rubrikën e komenti keni dy shkrime. Sekretarin e partisë Nazif e gjejmë kudo nga Pullumnaku në faqen 6 dhe nga Burim Ramadani, Kosova në NATO, definimi paqes së përhershme në Ballkan, e lexoni në faqen 7. Ndalimit e telegrafi shpartalohen doganat, ora luksi, me vlerë 100 miliard lek drejt Shqipëris.
Andikrimi ekonomik grek SDOE raporton kapin e kontejnerit përpara se të futej në doganën shqiptare, brenda të cilit u gjendën 30.000 ora kontraband të firmave Rolex, Hublot, Patek, Philippe, vlerat të cilave kap shifrat e mbi 80 milion eurove. Oligarkët që fshihen pasaj dhe agjencia doganore që ka kryer operacionin Kin Porti Pireus Shqipëri, me këtë vlerë pensionet e shqiptarëve do të rriteshin mbi 20%. Ja faksimilet në faqen 4 dhe 5. Administrata i ka borxh 78 milion euro OSHE-s, përgjegjshmëria, papërgjegjshmëria dhe abuzimi në punësve publik me energjinë elektrike në zyrat e shtetit, po çondrit falimentit kompaninë energjetike. Të punësuarit në administratë nuk i fikin kondicionerët, as në verë dhe as në dimër, ndërkohë që qytetarët burgosen për një faturë të papaguar. Faqen 8, i gjeni detajet e mëtejshme. Kryeministri Edi Rama mblidhet sot kryesia e Partisë Socialiste për të shqyrtuar problematikën pas 30 qershorit në bashkinë e Shkodrës. Në faqen 2. Dështim për ruajtjen e kufive, Frontex janë dyfishuar kalimet e paligjshme të migrantëve përmes vendit tonë në 2019 drejt bashkimit evropian. Katja Lejkert, në kryetari e grupit parlamentar të CDU-CSU-s, e mandatuar nga Merkel, negocion për zgjidhjen e krizës. Në faqen 2, Kajmaku nuk mohon dot më arrestimin. VOA bien të gjitha alibit, pavarësisht se Kajmaku publikon pasaportën e vullosur. Opozita do dalin edhe kryebashkiak të tjerë. Me rekorde kriminale, kreu i Partisë Socialiste, Delvin, thuaj të vërtetën si nxore bojën Partisë Socialiste. Në faqen 3 dhe 6 i lexoni detajet. Ekonomi dhe sociale, Hysen Çela, Big 4, më pak interes për auditime në Shqipëri. Rifillon ngritja e euros, në tetor arrin në 134 lek për 1 euro. Raporti Shqipëria më e pasigurta në Europë për bizneset. Histori dhe dosier. Spiro Mhili, Kino Teatr Savoja, vendi i koncerteve dhe gjyqeve speciale, historia 80 vjeçare teatrit kombëtar. Besim Fusha, 170 vjetori i shpikjes së fotografisë, në faqe 18, 20 dhe 21. Opinion dhe komend akordësit dhe padakordësit në samitin e G7-s, në faqen 10 nga akademika Anastas Angjeli dhe shkrimi përmbyllës, ngjarje e pabesueshme në fletët e një libri nga profesor doktor Akron Fico, në faqen 11. Përfundojmë me gazetën Telegraf, ishin titujt e faqes së parë, ndalemi tek Rilindja Demokratike, numri Z01-28-29-7, Burgos Kajmakun, Jorgo Toto i arrestuar në Greqi dhe në kërkim edhe sot është Agim Kajmaku i Vorës. Është ky kryer artikulli. Basha paralajmëron protesta më të mëdha dhe më të fuqishme. Basha dënoi heshtjen e Edi Ramës dhe prokurorisë për Jorgo Kajmakun. Prokuroria Haron Pietrin, kandidati i Ramës në Shkodër, duhet ishte arrestuar për mashtrim e dekriminalizimin. Në shkrimi përmbyllës, 50.000 euro për të manipuluar vrasjen e 26 vjeçarit në Tiranë. To ishin titujt e Rilindjes Demokratike, ndalemi tek gazeta e përditshme Integrimi. Nga kampi lërëis në Jalë, Monika Kryemadhi, Rinia Forca dhe Motivi Ynë për betejat që na presin, këto ditë kanë qenë vështira për LSI-n për podon për opozitën për qeverin institucionet, ne dhe ju, si të rinj, keni përgjegjësi për të ndryshuar gjendjen. Sigurisht që sfida është shumë e vështirë, por forca idealizmi juaj është shumë i fortë se sa makuturia e qeverisjes sonë. Nora Male zgjidhje vetë me krizës, duhet qeveri teknike dhe zgjedhjet parakoshme, dhe shkrimi përmbyllës nga Gentian Çela, koment përse nuk i do zgjedhjet Rama. Detajet i gjeni në faqen 6. Në pasionin e shtypit përfundon ora juaj edhe për ditën e sotme. Faleminderit gjithëve që qëndruat me ne, ju që na telefonuat dhe të tjerët që na ndoqën për rreth 2 orë. Bashkë takojmë në edicion informativ. Ora juaj rikthehet nesër në orën 6. Mirupafsh. Të thjeshtë dhe të shpejtë për të ndjekur Ora News.
përmes Ora aplikacion në mobile. Analiza, intervista, video ekskluzive. Sepse bota ndryshon çdo sekond. Shqiptarët duan të ndjekin gjithçka. Shtypni vetëm një buton dhe mësoni të rejat më të fundit, sepse Ora News mbetet e para për lajmin e fundit. Tani më direkt në dorën tuaj. MHz. Nuk është thjesht një radio, por sinkroni një prej televizioneve informative më të mëdhenj në vend. Frekuenca që sjell lajmin në makinat dhe smartphone-at tuaj kur nuk ndodh